Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Zotit gjithëmshirshëm të mëshirë plotit. Nderuar vëllezër motra, falenderojmë të madhin Zot, shpresojmë shumë në madhështinë e Tij, në mëshirën e Tij, në butësinë e Tij, në mirësinë e të Zotit tonë dashur që ato vepra të mira që i bëjmë na i pranoj, dhe në të njëjtën kohë ato vepra jo të dëshirueshme të na valë madhi Zot, edhe të na pranojnë madhështinë, edhe mëshirën dhe mirësinë e Tij të pakufishme. Sot kemi për të folur për një personazh, për një figurë të madhe, një gjigant të madh të profecisë hyjnore, për profetin Ibrahim, paqja dhe mirësia e të madhit Zot qofë mbi të. Kur themi do të flasim për Ibrahimin alayhis salam, në fakt brenda këtij profeti të madh, në personazhin e tij do të gjejmë një mori gjërash të mrekullueshme, njëra më e bukur se sa tjetra. Në historinë e Ibrahimit alayhis salam do të gjejmë një dashuri të thellë të profetit Ibrahim për të madhin Zot. Tek historia e profetit Ibrahim do të gjejmë mençurinë që duhet të ketë çdo musliman dhe muslimane. Tek historia e profetit Ibrahim do të gjejmë zemrën dhe shpirtin e pastër dhe të kulluar që duhet të ketë çdo musliman, edhe muslimane të ndershme. Tek profeti Ibrahim do të gjejmë përshkallëzimin se si një musliman dhe muslimane duhet të mësojë në përshkallëzimin e thirrjes islame, duke filluar nga ajo normale tek ajo më globale, duke filluar nga familja e tij, pastaj në mënyrë graduale sipas mundësive që ai ka. Kur të flasim për profetin Ibrahim, do të gjejmë njeriu shëmbulltyr të devotshmërisë dhe të përkushtimit tek i madhi Zot. Po të lexosh historinë e Ibrahimit, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, do të gjesh njeriu mbujar, njeriu në mirë, njeriu që gjithmonë ishte afër njerëzve, gjithmonë ishte ndim të atyre, gjithmonë kishte i bujari të jashtëzakonshme. Të flasësh për Ibrahimin, për profetin e madh Ibrahim, paqja e Zotit qofë mbi të, do të gjesh në të një mori mirësish. Do të gjesh me të duke biseduar me prindin e tij, duke dialoguar me popullin e tij, duke i shpalosur mendimet gjigande të fesë islame me mbretërit e kohës tij. Do ta gjesh atë devotshëm që kur ai ishte djalë i ri. Do ta gjesh gjithmonë ai në pjekurinë e madhe profetike duke bërë gjëra gjigande. Do të gjesh nga simbolet më të mëdha që ka Islami kanë kaluar nëpërmjet tij, ose ai ka qenë sebebi kryesor, ai ishte babai i profetëve. Çdo profet që erdhi mbas tij ishte nga rrjedhshmëria e dy bijve të tij, Ishakut dhe Ismailit. Ai ishte profeti i madh i Zotit të gjithësisë, dashuria e Sundusit të madh për të ishte e jashtëzakonshme. Shenjat dhe vlera e jashtëzakonshme e tij përmenden shumë sure të Kuranit. Thot Zoti i gjithësisë në Kuranin famlar tuat kur fil kitabi Ibrahim, innahu kana siddiqan nabia. Përkujtoje në këtë Kuran famlar të profetin Ibrahim. Thot në surën Merjem, përkujtoje në këtë libër, në këtë Kur'an, Ibrahimin. Dy cilësit mëdhaja, apo një cilësit mëdhe ka pas dhe një titull të mëdhe ka pasur ai. Innehu kana siddiqan, ishte shumë i sinqert. Atë që e kemi thënë dhe në bisedat më përpara. Çdo musliman dhe muslimane, çdo kush prej nesh, aq sa kemi nga feja, duhet të jetë e sinqert. Ne duhet të jemi një, siç duhet të jetë çdo njeri. Nuk ka nevojë një njeri të jetë me 2 maska, me 5 maska, me 10 maska, me 10 fytyra. Muslimani dhe muslimania është njeri i sinqert. Aq profeti Ibrahim ishte në nivelet më të larta. Profetët e Zotit veçanërisht ato që ishin të mëdhtë që i përmend Kurani, sinqeriteti i tyre ishte shumë i madh. Dëshira e tyre për të ecur rrugën e Sundusit madhësisë ishte e jashtëzakonshme. Po edhe ne me modesti na takon me qenë sinqert. Çdo njeri në bazë të sinqeritetit që ka do të marri lëvdatat e mëdhaja hyjnore. Oth kur fil kitabi Ibrahim, innehu kana siddiqan nabia. Përkujtojnë këtë Kur'an famlart, profetin Ibrahim, a i ishte i sinqert, ishte edhe pejgamber. Pra, sinqeriteti i madhe ati, Zoti i dha titullin ati pejgamber, si që dha edhe profetve tjerë, si që përmend edhe profetet e tjerë për sinqeritetin. Gjë e veçantë me profetin Ibrahim ishte që qënë moshtre, që kur ishte djalë i ri, e kështë bekuar i madhi Zot me sinqeritet, e kështë bekuar i madhi Zot me mençurit madhe. A i bënd të veprat si djalë i ri që sot nuk i bëjnë ato që janë të vjetër. Zoti i pati dhënë ati mundësin dhe i pati skalit ati një vizion, një mençurit tjerë zakonqme. A i e kupton të qartë, bukur, kanë shumë, rrjedhë shumë, sundusin e madhë gjithësis. A i ishte mi zemër o minëshi ati hira Ibrahim, idhja e rabbehu bi kalbin selim. Dhe nga pasarësit e Nuhu thot, që ne kemi folur në temat më përpara, profetin e madh Nuh, dhe nga pasarësit e tij ishte Ibrahimi kur ju paraqit Zotit me zemër të shëndosh. Ne kemi theksuar dhe më përpara që zemra duhet të jetë e sinqertë, zemra duhet të jetë e mbushur me dashuri. Zemra një muslimani dhe muslimani të vërtetë është e mbushur me paqe, nuk ka asnjë për kërkën,
mundohet largoj zilin dhe urrejtjen, nuk janë pjesë të një zemre të një muslimani. Dhe për profetin Ibrahim thot ju paraqit Zotit me zemër dhe me shpirt të pastër, të shëndosh. Dhe kështu duhet përkushtuar çdo musliman dhe muslimane dhe për të marrë Zot pasha të marrë Zot koha më e mirë. Dhe inshallah dhe këto ligjërata apo këto biseda direkt që ne i bëjmë nëpërmjet Facebookut, edhe që i hedhin pastaj edhe në YouTube, shpresoj që edhe këto të jenë një pjesë, një korsi e pastrimit të zemrës tonë, se duke dëgjuar për të marrë Zot dhe duke marrë nga perlat e jetës profetike, zemra dhe shpirti pastrohet, mendja korrigjohet, vizioni bëhet më i largët, më i qartë, më i bukur dhe njeriu nuk bën për veseve të cilat na shkatrojnë dhe na bëhen pengesa për të bërë njerëz të mirë, për të afruar ke i madhi Zoti qofshin fal. Ibrahimin alayhis salam mësoi i madhi Zot me përshkallëzimin e thirrjes islame. Njeriu mbasi përmirësohet vet, mbasi i mëson vet gjërat siç duhet, duhet patjetër pasaj t'ia përsjellë edhe të tjerëve. Por vëlla dhe motër të begatoft i madhi i Zot, mos e përcjell Islamin larg në fillim përpara se më e përcjell atë afër. Çfarë do thotë? Thotë Zoti përkujtoje në këtë Kur'an Ibrahimin, i cili ishte i sinqertë dhe pejgamber, idh qala li abi, kur ju drejtua babait të tij. Pra profeti Ibrahim nuk e filloi thirrjen islame me popullin përpara se të thriste në Islam familjen e tij. Dhe nuk shkoi direkt te flasi mbretërve të kohës, apo atyre që drejtojshin botën në atë kohë, përpara se me fol dhe me njerëzit e thjeshtë me popullin. Dhe për shkallëzimi, vëlla dhe motër e nderuar, e thirrjes islame duhet të jetë qartë dhe e rënjosur në memorien e çdo muslimani dhe muslimane. Vëlla dhe motër që nuk e ke familjen akoma në Islam, përkushtohu, mësoje se si profetët e thirrën familjen e tyre, mësoje edukatën islame se si bëhet thirrja, shfrytëzoje atë me një butësi të madhe, me një mençuri, me një sinqeritet, se i madhi Zot që njerëzit që i kanë këto cilësi zakonisht i jep atyre sukses. Pse e filloi kë familja? Sepse babai i tij, jo mirë që ishte jo besimtar, mirë që ishte njëri i cili adhuronte idhuj të tjerë, adhuronte idhuj të kot përveç Zotit të vërtet, por kishte një specifik. Ai i prodhonte vet idhujt. Dhe i adhuronte ato dhe vetë si zotra, në të njëjtën kohë dhe i shiste ato dhe i fuste edhe tjerët në gjinaf duke i blej ato dhe duke i adhuru ato si zotra. Dhe më formën më të bukur, më të butë, si që ta konë t'i flasi një fmi i prindit, tha ja ebeti, o baba im, dhe forma se si tregohen kuran që i ka fol me një formën më të butë dhe me një formë për këdhelse nda i prindit. Sepse njerëzit kanë një natyrë. Diçka që e duan shumë, e pranojnë nga njëherë fjalën e tyre dhe pa e logjikuar, por vetëm nga dashuria që kanë. Po në të njëjtën kohë mos e haro, një diçka që njerëzit e urrejnë, sikur t'ia thush dhe në formën më të bukur, sikur t'ia thush në të gjitha format e mençurisë, nëse ai të urren, nuk ta pranon. Prandaj asnjëherë mos krijo barriera armiqësie me dikën se dhe në veçanti me familjen tënde, se ti ta shpjegosh Islamin në të gjitha dimensionet, qoftë ato fetare, shkencore, psikologjike, sociologjike, jetësore, historike, morale, etike, nuk ta pranon sepse urrejtja bëhet një pengesë, një mal midis teje dhe atij. Dhe profeti Ibrahim, duke e ditur këtë, çfarë i tha? Tha: "Baba im, unë tha të kam ardhur, pse ti adhuron disa idhuj, sa i kishte, i shikonte në shpinën e tij se ato ishin idhuj të pavlerë. Tha, pse adhuroni ju idhuj të cilët gjëja parë nuk flasin, gjëja dytë nuk mendojnë dhe gjëja tretë nuk dëgjojnë. A mundet njeriu të adhurojë diçka e cila nuk mendon, nuk flet edhe nuk dëgjon? Ajo që adhurohet me këto dimensione është më poshtë se sa njeriu vetë. Dhe njëri është më lartë se diçka e cila nuk mendon, nuk logikon, nuk si eldom, nuk si eldobi. Por, problemi është ato që bëjnë këto loja dhurimesh duhet mënyrë graduale të t'i nxjerrësh, apo si që i ke sot njerëzit që e shesin Zotin për pasuri, apo e shesin Zotin për pasione dhe veset sa i bote, apo për gjëra nga mund të ndryshim që nuk kanë asnjë loj vlere. Parë në këtë dimension, ajo që duhet të them është që në mënyrë graduale një njeri do të dalë nga ajo që beson dhe adhuron apo nga pasioni dhe epshi i keq që e ka bërë si Zot në shpirtin e tij, për dalë ke besimi universal, ke besimi i sunduesit vërtet. Tha babai, pse adhuron atë që nuk mendon? Pse adhuron atë që nuk dëgjon? Pse adhuron atë që nuk bën as dëm, as dobi? Nuk jep jetë dhe nuk jep vdekje, nuk jep risk dhe nuk stabilizon këtë botë dhe nuk stabilizon
mbi të gjitha botën tjetër, nuk kanë dorë as xhenetin, as xhehenemin, nuk kanë dorë as shpirtin kur ta marrin engjëjt, pra është një Zot i rrem. Tha se tani është edhe një raport tjetër që prindi gjithmonë thotë u bëre ti të më mësosh mua. Dhe Ibrahimi alayhis salam duke e ditë këtë tha, baba im, e vërteta është që mua më ka arë një informacion që ti nuk je i njoftuar për të. Më ndiq në këtë rrugë, sepse ti do të shpëtosh dhe do të nderohesh. Ja e beti la ta abudi shejtan, inë shejtane, kjane lir rahman jasija. Tha, o baba im, mos e ndiq rrugën e shejtanit mëlkuar, sepse vetë shejtani është një rrugë të gabuar e ka kundështu Zotin e vetë. Dhe duke ndjek rrugën ati, bo është kundështar dhe ti ndaj Zotit gjithësis, dhe shejtani e mori dënimin, kam frikë baba im se do të marrësh dhe ti dënim. Ja e beti la ta abudi shejtan, po me shumë butësi, me shumë zyarësi, me shumë kristalizim, tha baba im, mos e adhuro shejtani, mos e së në rrugën e ti, sepse aji e ka kundështu Rahmanin gjithë mëshirëshmin, basi aji e kështë mbulu me të mirat e ti, duke ndjekur atë kundështon të madhin Zot, duke kundështu të madhin Zot dhe duke e së në rrugën e shejtanit malkum, si që dënua i, do të dënohesh edhe ti, dhe kam frikë se do t'japi i madhi Zot ty një dënim, dhe një nga dënimet më të mëdha shikoi mençurinë e Ibrahimit, një nga mençuritë që ai e shpjegoi tha, duke dënuar i madhi Zot ka një dënim të madh që të tërheq mëshirën e tij nga ty, e tërheq faljen e tij nga ty, e tërheq kujdesin e tij nga ty, e tërheq mirësinë e tij nga ty dhe të lënë dorën e shejtanit mallkum që është armik për njeriu dhe e shkatron totalisht. Kjo është gracka që shumica e njerëzve bin sot. Zoti gjithësisë nëse nuk të shikon me faljen e tij, qofse ai nuk të shikon me mëshirën e tij, qofse ai nuk të shikon me kujdesin e tij, qofse ai nuk derdh mbi ty mirësitë e tij të pakufishme, i tërheq i madhi Zot këto dhe të lën ty në dorën e shejtanit mallkum. Tha, o baba im, kam frikë se do të tërhiqet mëshira e madhi Zot, do të tërheqim mëshirën e tij ndaj teje dhe do të ngjelesh peng ke shejtani mallkuar. Babai, megjithse Ibrahimi i fliste disa herë në fillim për respekt të dëgjoj, për kundërshtoj, deri sa erdi problemi e kundërshtoj në një formë shumë të rëndë. Nga që edhe njerëzit fillun të i flasin, që është djali jot që fletë për besimin, kush është ajit nga të regoj neve, kush është e vërteta, kush është ajit nga të regoj neve për i Zot që thotë është Zot i qejve dhe i tokës, ne i kemi Zot ratan dhe filluan të nëzisin babain për djalin e ti Ibrahimin. Dhe deri sa i dita i vjen shpi, dhe e gjeni Ibrahimin që desht i flas, tha kale ragibun antan alihëti ja Ibrahim, le im lem të në të hilar zhumën në kë. Tham qofë se ti vazhdon të ishash zotrat ton, zotrat që ti qëm, ato idhët që ishin, tham qofë se ti po largohesh nga zotrat ton, s'po i beson, dhe në të njojtë në kopë, në thua dhe neve, mos t'i besojmë, unë do të largoj t'i fare nga familia dhe unë t'i do të dënoj. Dhe Ibrahimi, a.s. unë gjetë ngusht, dhe me durim vazhdonte dhe i fliste babait. Në të njëjtën kohë mbasi e bëri të tyre në familjen e tij, filloi pastaj t'i flas edhe popullit, derisa pastaj i foli edhe prisit atij vendi. Gjithmonë me dëshirën e mirë që populli i udhëzonte dhe njerëzit heqin rrugën e të madhit të Zot, të fitojnë mirësitë e kësaj bote, edhe të fitojnë mirësitë e botës tjetër. Babai, jo që nuk e pranoi, e mori atë mentalitet i përgjithshëm njerëzve në atë kohë. Dhe subhanallahu al-adhim, ishte i nder i madh për të që djali i tij ishte i dashur i Zotit, profeti Ibrahim, dhe ai, në vend që të merrte bekimet që djali i tij Zoti i dha këtë gratë kaq të madhe, ai u bë një nga kundërshtarët më trept. E mohoi Zotin e vërtet, e kundërshtoi djalin, i bëri presion dhe i tha, unë do të largoj dhe unë do të dënojmë qofse ti vazhdon largohesh nga zotrat ton, si beso zotrat ton, dhe vazhdon bësh përçarjen popull duke folur për një Zot vetëm. Dhe të regohet, vla dhe motër të begatovë të i madhi Zot që ndit në gjukimit. Ibrahimi a.s. do të dali si një gjigant i madhë. Thot Zoti Gjellëshanu e Gjellëgjelalu, asjerë kë profeti madhë nuk u trondit. Thot Kurani o Ibrahim e ledhi u afa, tha dhe Ibrahimi cilin asjerë si thyu obligimet ndajt madhit Zot. Ose më qartë edhe Ibrahimi thot që gjithmonë i mbajti premtimet, gjithmonë i qoj detyrat dhe u ndalu nga e që kanë ndalu i madhi Zot në maksimalen e saj. Ditë në gjykimit, do të dali ky i tashur i Zotit dhe njerëzit si shtransmetohet në i transmitim të vërtet, ka thonë ditë në gjykimit njerëzit do të dalin të gjveshur
të dalin duar bosh. Pra, mund të kesh qenë miliarder në këtë botë dhe do të dalësh me duar bosh. Kushdo. I madhi Zot thot do të jenë zhveshur. Kur bashortja e profetit ton dashur e dëgjoi që profeti tha do të jenë zhveshur, tha o i dërguar i Zotit, por ringjallja bëhet për gjithë njerëzit, do të jenë zhveshur dhe meshkujt edhe femrat. Profeti tha jep në të sidik, tha u bia e të sinqertit, pra ju po qevi që ajo pyste për fejnë dhe do të të mësote më shumë, tha u bia e të sinqertit. Gradacioni i problematikës në ditë madhe të gjykimit do tjetë aq i madh, dhe njeriu do të preokupoj aq shumë çështja e tij, dhe a do tjetë në gjenet apo në gjenem, dhe kur të shikoj madhështinë e Zotit gjithësisë në ditë madhe, dhe të shikoj miliarda e miliarda engjëj, në shtatë palë të engjëve si masqejve që janë të përullur dhe nuk flasin dhe janë rjesht ndaj Zotit gjithësisë, dhe inë këtë tokë ka bo gjinafe, nuk ka kohë dhe nuk i shkon mend dhe nuk funksionon fiziologjikisht, shikoj femrat, janë zhveshur apo të veshur. Dhe o bie e sinqertit, çështja është shumë e rëndë në ditë, dhe meshkujt nuk do të shikojnë femrat, dhe femrat nuk do të shikojnë meshkujt. Dhe i pari, i madhi Zot fuqiplot, si që transmitohen në transmitim të vërtet, për nga respekti, dhe për nga pesha dhe për nga vlera, midis miliarda njerëzve, thot, afroheni afër profetin tim Ibrahim. Dhe i pari, thot profeti, që do të vishet me rroba për i xheneti, dhe do të vishet në mënyrë të jashtëzakonshme, të mrekullueshme dhe të bukur, po me i krenari shumë madhe, do jetë profeti Ibrahim. Profeti Muhammed a.s. ka thonë, unë jam i dyti që vishem, dhe i madhi Zot më pozicionon në djathën e arshit, ku gjithë bota do të më ketë zili. Pra ku gjithë bota do thotë në të qasë gjithë njëri, gjithë birë i Ademit, ah, ti isha unë, sa shumë e lartësoj Zoti, profetin Ibrahim, o sa shumë akoma, profetin Muhammed. Rëndaj, la dhe motër të begatofti, madhi Zot, dhe vishet Ibrahimi a.s. me i famë të jashtë zakonshme ditë gjykimit. Dhe vjen çështja që në ditë madhe gjithë se cili njëri do tjetë mahsherë për varë së mdusit madhë gjithësis. Dhe vjen çasti që profeti Ibrahim takon babajnë e ti. Se këtu jemi, që aje filloj thirin familje dhe adha haku në tyre duke ja shpjegu islamin. Duke ja shpjegu së mdusin e madhë qejve dhe tokës. Po më formën më të bukur, më formën më të mirë dhe më argumente që nuk lenin e kujvok në kuptimin e tyre. E takon dhe i thot babaj ti një fjali i tha. Baba im, thashtë më kështë dëgjuhë në dynja. Kurani e përshkruan profetin Ibrahim, njëri të butë dhe të dëmshur. Si që kanë qenë profetet? Si shtot për profetin tonë Muhammed, bil mu'minin e raufën rahim, tha me besimtarët, pra si njëri ishtë është i dëmshur dhe i mshishë në profetin Muhammed, kështu ishte profetin Ibrahim, shumë i dëmshur, shumë i butë. Kanë qenë profetet e Zotit si prindi me fëmijët, me poplin, imagino me familje. Dhe ditë gjykimit, po isoj është njëriu, nga aspekti ndjesisë, si shke qenë këtë botë, ashtu do t'jesh në ditë. A i që ka qenë sinqertë, rinjallet i sinqertë. A i që ka qenë gënjështarë, rinjallet si gënjështarë. A i që ka qenë mashtrusë, do të rinjallet si mashtrusë. A i që ka qenë zëtsmira njënës i zili qarë, si ta kesh pas shpirtin, ashtu ta runi i madhi Zotë Kristallët. Si më qofë se e kënë zi atë, ashtu atë shpirt, atë e kesh në atë ditë. Dhe Ibrahimi me butësinë ti i thotë, baba, të kësha thonë shumë herë, të më kështë dëgjuar në atë botë. Dhe baba i vetë e vend në një, të thoja në një sedër të saktuar në ditë dhe thotë, ja ku jam, biri im, sot unë dëgjoj që fardoj që të më thushti. Dhe profeti Ibrahim preket për qastin, dhe i drejtohet sundusit madhë gjithësis, të plot fuqishmet Allah. Dhe i thotë, Allah u malnushëm, sundusi i plot fuqishëm, suprem, ti që kirë çdo gjë në dorë, o e ma e drake ma jo mundin, thumë me ma e drake ma jo mundin, jo me la temliku nefësën li nefësin shejë, a ol emru jo me idhin lillah. Të pysin ty se që është dita e gjykimit, pas taj të pysin ty se që është dita e gjykimit thot është kur asë njëri nuk i bëm dhe dobi asë njëri dhe nuk kanë asë filloj në dërsjeli me njëri tjetërin, gjithë sundimi i takon të madhit Zotë. Dhe Ibrahimi a.s. ka ditë që në këtë botë, imagino që e shef reale. Drejt për zdrejtin ditë gjykimit, i thot i madhi Zot, më ke thonë dynja, kur t'jam lutë mos më dëshpron ditën kur të dalë për parë teje, tha babajnë, ama shikon do t'i madhi Zot sot. Sundu si gjithësi, si këthem përgjigje drejt për drejt, pa ekuivok, pas një loj
pengese pas një lloj per inni haram tul jannata ala al kafirin. Tha Ibrahim, kam vendos parimin universal, un nuk e fus në xhenet asnjë njerëz që ka qenë jo besimtar. Qof dhe baba yt. Prandaj 33-ja në veçanti, kushdo që i ka prindrit, do të punoj shumë që minimumi ti mundsoj atyre që të jenë besimtar në sundusin e madh gjithësisë. Minimumi. Maksimumi ti mundsoj atyre që të bëjnë diçka nga adhurimi që i takon sundusit madh. Më shkruan të ndikush një mesazh, tha, kam pas nënën, më ka ndruar jetë para 3 javësh. Edhe e shikoj nëndër. Edhe i thash si je, pra si je në atë botë. Dhe me gjysë zëri i kështë e thonë, si kur kështë e thonë një shenjë që mirë, po jo tamam. Por i kështë e thonë gjeta një belat madhe atje që i shkova Allahut pa namaz. Dëgjoj e vla dhe motër, kam gjetë belat madhe në botën tjetër që jam atje pa namaz. Dhe më thotë e personi që gjithmonë i folë qaf, i thoja, në forma nga më të ndryshmet, falu, ve kokën sesh dhe jërë. As jërë së më dëgjoj, belat madhe e kështë gjetë atje. Pra gjëja parë me prindrit, me i folë atyre për besimin, mos me ilon ato në mos besim me thonë që është rasisht, apo kemi arë neve nga kafsha, apo diçka e jashtë zakonshme dhe e kotë që thënë njerëzit sot, apo është duke u bërë si trendi jam ateist, apo jam jo besimtar, kotë pa kuptuar asgjë, asnjëherë se ka analizuar, po thjesht është duke u kriju një trend, ke një pjesë njerëzve shumica, pa tjetër që jam besimtar. Dhe mbasi ti arrit fitoren e parë, ku mundesh shejtani mallkum dhe prindi, apo vllaj, apo motra, apo dikush në fisin tënd, bëhet besimtar, pastaj ti me një edukat madhe, me një takt madh, po përpara se ti flasësh atyre të kesh rrezatu vetë një islam të mirë, i këshillon ato dhe i thua ti atyre që të bëjnë një adhurim, të falen, të agjërojnë, dhe të bëjnë disa adhurime dhe përmendje të madhe të Zotit dhe disa vepra të mira që do t'i kenë thesarin më të çmuar kur të shkojnë përpara sundusit të madh gjithësisë. Dhe ne shpresojmë dhe me këto mësime dhe me këto ligjërata dhe me këto bisedat ngrohta në Ramazan, neve themi këto të kthehen në një thesar ndasht i madh i Zot, të kthehen në një thesar të madh, të mirë, të këndshëm, të parfumosur, dhe na prit neve përpara ditën e gjykimit, sapo ne e marrim lutim Zotin na e pranoj si vepër të mirë, dhe kjo të na shkojë si një thesar i këndshëm, i bukur dhe i mirë, që Zoti gjithsesi ne ta kemi përpara si vepër të mirë, si ndërmjetësim për të fituar xhenetet e përjetshme. Ibrahimi alayhis salam, ky ishte raporti me familjen dhe në veçanti përmend Zotin gjithësisë me babai. Pastaj çfarë ndodhi? Shkonte në ato kultet atëherë dhe shikonte që njerëzit adhuroheshin këto idhuj, po jo mos si këto shtëpiaket që bënte babai vet, po ishin të mëdhaja ato. Ishte një kryesori atje dhe pastaj idhuj nga e majta e tij dhe idhuj shumë nga e djatha e tij. Dhe i folte njerëzve, i këshillonte, i pjesë nuk e dëgjonin. Shkonin, ju lutëshin atyre, ato as dëgjonin, as shikonin, as mendonin, as dobi nuk silqin, as dëm nuk silqin, idhuj. I fliste, nuk e dëgjonin. Babaj i ti ngulte këmbë dhe i thoshte që edhe ti do të vish, ishte duke u afru një fes që kishin ato, dhe do të vish edhe ti bashkë me ne, do të dalim jashtë qytetit, dhe do adhurojmë zotrat tonë, do të prejmë kurbane, do të bëjmë disa rite që ato i kishin. Dhe Ibrahimi ishte në siklet madhë, në trysnit madhe, sepse i friste prindit edhe du të tregote sjellin e ti, ishte akoma i ri. Edhe në atë ditë i tha inni saqim. Tha, baba, unë sot jam shumë i smur. Se baba i thoshte të pak të hajde shiko. Edhe i tha, jam i smur dhe që ndrojnë shtrat. I gjithë popli doli jashtë ati qyteti për të bërë festën tradicionale të tyren, kurse profeti i mençur Ibrahim kishte një vizion tjetër, kishte një plan, plan pozitiv. Shkoj hyrin atë kultin që ato e kishin dhe filloj mori një goditësit fuqishme dhe gjitha të idhujt e rem që ishin i goditi njëri pas tjetëri dhe i bëri ato pluhur, thërmi. I goditi i thyull në totalin e vetë. Por me zgjuarësit madhe qëfar bëri, atë kryesorin atë të madhin nuk e thyull, e la aty. Vashdoj dhe shkoj në shpinë e ti, kur u kthyen njerëzit, dhe u kthye dhe baba i vetë në shtëpi dhe u kthye në shtëpitë e tyre, përveç atyre të parët që ishin të kultit, gjithë u kthyen në shtëpitë e tyre dhe profetin Ibrahim babai e gjetën në shtëpi. Kur shkuan ato tek kulti, ato që u kujdeseshin për të, kur çfarë shikojnë një dramë e madhe.
Por to ishte dramë e madhe shumë. Gjithë zotrat e tyre ishin thyer në pluhur, ishin kthyer përveç atit madhit. U mblodhën njerëzit që kujdeseshin për të i pari i këtij kulti, njerëzit që kishin informacion, njerëzit që u merrën atyre mendim, çfarë ka ndodhur, kush e ka bërë, si ndodhi. Dhe dikush thot, i vetmi që mund ta ketë bërë është ai djali i ri që quhet Ibrahim. Ai gjithmonë nuk i ka dashur të idhuj. Ai gjithmonë na ka thonë neve mos shkoni me i vizitu se ato nuk janë zotrat vërtet janë të rrem dhe ai duhet ta ketë bërë. Tha thirreni këtu urgjentisht. Edhe e thrasin mesin e gjithë njerëzve që ishin mbledhur sepse merrishin vesh njerëzve që janë thyrë zotrat edhe vishin njëri pas tjetrit dhe u bën një publik u madh. Ibrahim alayhis salam këtë donte. Kur erdhin mesin e tyre ato i thanë: "O Ibrahim, a ti e bëre këtë me zotat tan?" Se ne morëm informacion nga baba jytë që ne kur kemi dalë jashtë qytetit, ti ke qenë shtëpi dhe ti ke dalë dhe ti ke thyrë. Ibrahim a.s. planin e vetë për t'i tregu atyre gënjeshtrën që besonin, çfarë kishte bërë? I kishte thyrë gjithë dhe idhujt si shtam kishte lënë më të madhin. Tha, unë nuk kuptoj diçka me ju. I tha, Ibrahim i poplit ti, atyre që ishin prezent dhe të parët e kultit. Tha, unë po shikoj një i madhi i zotrave, është eksistent. Ju tha nuk keni pse të më thrisni fare mua, për të më pyetur i kam thyer unë apo jo, sepse Zoti që është aty, kryesori që besoni ju, e para po të ishte Zot do t'i runte dhe e dyta ju tregon juve kush i ka thyr. Në qoftë se është Zot, pyeteni. Në qoftë se është Zot, duhet t'i runte. Në qoftë se është Zot, pse i besoni si zotra? Në qoftë se ajo është Zot dhe nuk run dot kolegët e tij që ju adhuroni. Zotrat e tjerë të rrem që ju i adhuroni, s'kam fajun më, fajin e keni ju që besoni gjërat kota. Ishte plan perfekt, i logjikshëm. Dhe vladhe motër të begatovët i madhi Zot, nga ajo që bëvujmë ne më shumë sot është që besimtarët tonë janë si njerëz futuar. Sot musliman dhe muslimane si njerëz çuditshëm, shefën e musliman thë që është njëri çuditshëm. As logjik, as kuptim, as studim, as lexim, as mençuri, as vizion, as moral. Nuk e di nga po prodhohen sot, po na dalin disa ka shumë të mirë, po disa të çuditshëm fare. S'ka i plan kok, s'ka i zgjuarsi, s'ka i mençuri, s'di me shpjegu dy fjalë për Islamin, i flet dikujt për Islamin më shumë e largos se sa afron. Mëson nga Kurani, mëson nga profetët, nga forma e tyre, nga planet që bëjshin ato për të mirën e njerëzimit, për t'i dhënë atyre kuptim. Ja ku e keni Zotin e mëdh, tha. Nëse ai nuk i ruajti zotrat e tjerë, nuk është Zot. Nëse është Zot, pyeteni kush i thyu dhe mbaroi puna, ta dënoi ai atë që i thyri. Edhe mbetën. Mblodhën ato të parët e kultit dhe thanë, ne pasim i qenë humbje. Ne pasim i qenë të çuditshëm fare çfarë pasim i adhuru, se me vërtetë që ofse ky ishte Zot, ky i madhi që gjithkohës është adhuru, nuk do i lejon të këto të thyeshin. Minimumi do ndërhyte do i mbronte, po këto më qofse ishin Zotra këto që kemi adhuruar deri sot do e rrishin veten e tyre. Si mund lejoj Zot që ne adhurojmë që të vijë njëri që adhuron Zotin dhe njëri u thyen Zotin, nuk ka kuptim. Disa të tjerë që ishin aty që në fakt asnjëherë kishin besuar si Zotra, po çka kishin ato? Fitojshin lek, mashtroheshin popullin, kishin autoritet, kishin post, kishin pushtet. Këto i thamë, po mirë, ju e keni ditë që këto nuk flasin, dhe ju e keni ditë që këto edhe mund thyen. Neve tha, këte person, i cili, ky është dhe djaliri, është tur për ne, thanë, që ky të vit, në japi leksionin e vet, në i thy idhët që janë dhëru deri sot, ne nga këto i kemi gjithë privilegjet, dhe ky të naturproj për para popullit, kjo nuk mund shkoj. Nuk mundet ky të thy ligjet. Kjo është një vepër penale shumë e madhe që ka bërë me zotrat tonë. Se ç'besojmë ne është puna jonë, kush është ky të vit i thy? Dhe e kthyn. Në fillim u tregun sinqert dhe thon ka drejt sepse ne pasëm i adhuruar diçka që s'ka kur far vlera, si lloj kuptimi, Zot që lejon veten thyet nuk është Zot më. Por mashtruesit, përfituesit, abuzuesit, si kishte rënë në mend, a ishin zotrat vërtet apo jo? Përfitimet që i kishin. Dhe shkatrimin gjithmonë në këtë punë e bëjnë ato që janë dy fytyrash. Ato të cilët kanë përfitime dhe e kanë shit shpirtin shejtanit mallkum për gjërat sa i bote, ato e shkatrojnë këtë punë. Dhe bëran dakord me autoritetin dhe pushtetin që kishin, duke folur edhe me të parin e tyre dhe thanë, neve këti djali të ri të japim një dënim që s'ka ndodhë në jërë. Që mbrapa mbasi ky të bëhet shembull mos t'i shkojë mendja njerëut, jo t'i godasi dhe t'i thyj, po as të flasim një grimës fjale për to, se më duket jemi treguar shumë tolerant. Vrasim këtë djalë të ri, e ekzekutojmë këtë, i gjejmë dënim të rënd këtij, e bëjmë shembull para popullit, edhe mbaroi historia. Idhujt i ndërtojmë prap
dhe njerëzit vazhdojnë mashtrojnë prapë. Dhe si mbasi u konsultuan e vendosën që dënimi ndaj profetit Ibrahim është ta disin atë në zjarr, po jo në zjarr normal, po i zjarr shumë të madh. Dhe kur e bën planin që do bëshin zjarr shumë të madh, ishte problemi si ta hidhin zjarrin, duke u afru, kishin frikë nga nxehtësia dhe than do ta hidhim me katapult. Do ta zhveshim dhe do ta hedhim. Për këtë zhveshje që i bën Zoti gjithësisë do ta veshë të parin ditë gjykimit. Dhe profetin Ibrahim i vjen koha, dita e ekzekutimit, e vendosin në katapult edhe e hedhin. Tani imagjinoni, ai ishte i dashmi Zoti, ishte Zoti që kujdesej për të. Engjëjt në lëvizje, engjëjt të fenomeneve, engjëjt e maleve të kodrave të shiut që zbret, që Zoti ka vendosur ligje për malet, për kodrat, për shiut, po janë dhe ato kujdestar plus për të parë fenomenet e sundusit gjithësisë të universit. Ai i cili merret me rënien e shiut, ai priste një urdhër nga i madhi Zot që të binte një shi ta shunte zjarrin ose ta lehtësonte, duke i ardhur atij keq se çfarë po ndodh me dashurin e Zot me profetin Ibrahim. Edhe në kohën që ato e hedhin për zjarr, Gjebrail emini i vjen. Dhe i thotë Ibrahim, i en hall, tha jo, nevoj kam për ty jo. Hasbi Allahu, u njërë me luakil. Tha mjafton i madhi Zot, ati i jam bështet. Tha nevoj kam për ty jo, për madhin Zot po, ati i jam bështet, çdo veprim për atë e kam po. Mbrojtjen dhe kujdesin, vetëm për ati e kërkoj. Dhe çdo gjë nuk kishte mundësi të ndërhynte. Dhe populli, sapo u afru profeti Ibrahim me zjarin, brohoritën pa fund, nga knajsia që po ekzekutoi djali i ri që kishte guxuar t'ia thyj idhujt, e t'ia thyj fjalën, e t'i japi koncepte që të rinovohet shoqëria dhe të kuptojë që i madhi Zot adhurohet vetëm ai që krijoi qejtë dhe tokën, krijoi njeriu, jo idhujt që krijojnë kur gjë. Profeti Ibrahim donte t'i thoshte që jeni krijesa më e lartë e tokës, krijuar në barqet e nënave tuaja në mënyrë të mrekullueshme si argument nga sundues i gjithësisë. Dilni nga barqet e nënave tuaja dhe i keni gjitha kushtet për të jetuar në tokë në formën më të mirë, më të bukur, më precize, më në ekuilibër. E keni tokën si një djep për njeriu, ja ka krijuar të gjitha kushtet i madhi Zot. Jetoni me këtë Zot. Kënaquni me besimin tek ai. Dhe do t'ju gjej begatia në këtë botë dhe në botën tjetër. Ato i thanë jo, ne të djegim. Dhe sapo u afru për të rënë zjarr, ato duart rokitën dhe si të shmën dërgëzonin dhe duart rokisnin. Këtu ndërhyn vetë sundusi madhi gjithësis Allahu Gjellëshanu Gjellëgjelalu, thot Kurani famlartë, kulna janaru kuni bërdan wa selaman ala Ibrahim wa aradu bihi kejdan fejallna humul akhsarin. Tham ne zjarri, thoi madhi Zoti dha urdhër, zjarri bëhu i ftohtë dhe shpëtim për Ibrahimin, dëshirun, tha, për ta shkatruat e ne i bëm ato më shkatruarit. Kulna ja naru kuni bardan wa selaman ala Ibrahim wa radu bihi kejda, fejallna humul akhsarin. Tha deshën t'i bonin ati intrigë, ne i bom përvoj të zullumit gjatë gjithë historikut dhe i dënojmë botën tjetër. Ne i bom ato të shkatrum, ato të deshën me ma shkatru profetit, unë i shkatrova ato, thot i madhi Zot, dhe i thash zjarit bëhu i ftohtë dhe paqe për profetin tim Ibrahim. E para i ftohtë, pas mos kishte ftohtë, për dhe i pajshëm që i ftohtë i mos adëmtote, as i sekond mos kishte ftohtë në zjarin përvelus. Zjari i freskët, edhe i fresk mos t'i bënte as i sekond, për t'ishte i pajshëm, dhe i mos t'u dishte dhe t'jetohet aty. Kështu i hedh i madhi Zot, për nëjti la dhe modër të begatoft i madhi Zot çdo hall që me pas t'i se ke hallin që po bjen zjar. Po edhe kur u bin kanë zjar, i madhi Zot në ndërhyn dhe çliron. Sa do e qatë jetë një natë, do të vi dita dhe do të ndryshoj dielli. Ti mos u mërzi çdo hall që të kesh, çdo smundje që të kesh, çdo problem që të kesh, çdo ngushtim që të kesh, çdo gjë që ty të mundon, mos u mërzi se i madhi Zot ka fuqi për çdo son. Drejtoja ti boj sinqert, ktheu ge i madhi Zot, jeto me ata sa ke mundsi. Do ta gjesh ndihmën e tij, do ta gjesh afër atë që është më i mëshirshëm me njeriu se sa nëna me fëmin. Ky ishte profeti i madh Ibrahim alayhis salam. Mos haro vëlla dhe motër të begatoft i madhi Zot që njerëzit kanë plane, po në fund fare ndodh ai që ka planifikuar dhe ai që dëshiron sundusi i madhi gjithësisë. Dhe ne thamë që ato e hodhën zjarr dhe sundusi i gjithësisë na shpjegon Kur'ani dhe thotë ja naru kuni bardan wa selaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alna hum al-aqsarin. Dhe ne i thamë zjarrit bëu i ftohtë dhe i paqshëm për Ibrahimin, ato deshën ta intrigojnë dhe t'i bëjnë dëm dhe ne i bëm ato më të poshtruarit. Dhe Ibrahimi a.s. shpëtoj nga kjo sprove madhe, dhe ne thamë që në filim thiri babajnë e ti dhe e gjeti kundështar, pas taj thiri poplin dhe i pjese madhe e tyre nuk e të gjun, pas taj shkoj
dhe e thiri vet mbretja saj kohën Nemrudi. Nemrudi dëshiroi që ta sfidoi profetin Ibrahim, ta sfidoi në një debat logjik, ta sfidoi me pushtetin që kishte, me pasurinë që kishte dhe duke i ngjajt vetja këtij mbretit asaj kohe, këtij diktatorit asaj kohe, i ngjajt vetja Zot. Se nga që njerëzit i kishte poshtruar dhe njerëzit i kishte nënshtruar që gjithë dhe mendonte se ishte në nivelet e atij që mund të kishte arritur deri aty që njerëzit ta njihnin si Zot. Dhe kur e takon Ibrahimin, paqja dhe bekimet e Zotit gjithësisht qofshin mbi këtë profet madh, i cili ju paraqit Zotit me zemër të shëndosh dhe të pasër, siç e përshkruan Kurani, u bë nga dashuria e Zotit. Zoti thon Kurani, o Ibrahim el-ladhi wafa, dhe profeti Ibrahim, i cili gjithmonë i kryente premtimet ndaj Zotit madhërisëm. Ai i cili kur profeti u thoi në Miraxhit ishte në qiellin e 7, pra profeti i madh Ibrahim që përmendet shumë herë në Kur'an. Çdo musliman dhe muslimane duhet ta ketë një nder të madh ta njohë historinë e tij, duhet ta ketë një nder të madh që të jetë nga pasuesit e tij, duhet ta ketë një nder të madh të jetë në xhenet me të. Dhe Nemrudi i tha, kush është Zoti jot, o Ibrahim? Pra ky Zot që ti ke filluar të bësh një lloj ngatresë këtu në popullin ton, kush është ky? Dhe profeti Ibrahim i jep një argument thjesht, tha ai që i jep jetë dhe ai që i jep vdekje. Pra kuptimi i asaj që desh të shpjegoj profeti Ibrahim ishte që Zoti është ai që ka dhënë jetën, që ne jemi ekzistent. Zoti është ai që sjell vdekjen dhe ne kalojmë botën tjetër. I dha një argument sa të logjikshëm, aq dhe thjesht, aq dhe të kuptueshëm, po në të njëjtën kohë vëllai dhe motër, të begatoft i madh i Zot, aq edhe esencial. Se në qoftë se i madh i Zot nuk do të kishte dëshiruar që ne të vim njëtë në kësaj bote, Zot ishim varë. Gjithë secili prej nesh ka një ditëlindje në kohën që ka ardhur në këtë botë, ku ka qenë përpara saj? S'ka ekzistuar. I madhi Zot dëshiroi me urdhrin e vet hyjnor që gjithë secili prej nesh që sot jemi në këtë botë ka qenë dëshira e fuqiplotit që ne të jemi edhe të jetojmë. Dhe profeti Ibrahim i dha këtë argument të thjeshtë, esencial, kuptimor, të logjikshëm për gjithkënd. Tha ai i cili jep jetë, edhe ai i cili jep vdekjen. Pra Zoti i cili ka në dorë të japi jetën dhe ai i cili ka në dorë sjellin vdekjen kur dëshiron ai, pra ka gjithë jetën tonë në dorë. Se fillimi është jeta dhe fundi është vdekja. Nemrudi ishte një diktator dhe një zullumqar i nivelit shumë të lartë dhe nuk mund të pranonte argumente. Sepse me gjithë njerëzit ai sillen në mënyrë ndryshme, disa i blente me lek, disa me dhunën e pushtetit dhe nuk e përcolli dot, nuk e pranoi dot një person që po i fliste me argumente të qeta, të kuptueshme dhe po i fliste për të kënd që ishte më i fuqishëm se sa ai për krijuesin e madh të qejve dhe të tokës, për Zotin i cili jep jetë dhe jep vdekje. Dhe ky i tha, o Ibrahim, Zoti jot zbon nga një gjë të jashtëzakonshme. Qoftë se ai jep jetë, jep edhe vdekje, edhe unë e bëj këtë gjë. Profeti Ibrahim, siç përshkruan në surën Bakare, i tha, po ti si e bën këtë? Dhe ai, nga që kishte pushtetin dorë, e mori një person dhe e vrau atë. Tha, o Ibrahim, shiko mirë, këtij i dhash vdekjen. E thiri një tjetër, e kishte në dorë ta vriste dhe e la të jetoj. Tha, këtij i dhash jetë. Gjëja e parë që e përcjellin komentuesit e Kuranit, po edhe logjika vetë është e kuptueshme, është që profeti Ibrahim nuk e kishte fjalën vret një person apo e lënë gjallë një person. Kjo ishte kuptimi më i dobët i mundshëm që mund të kuptojë atë mesazh vizionar që donte tipte profeti Ibrahim. Ideja e saj që desh të përcjelli profeti i madh Ibrahim alayhis salam ishte ai që jep jetë në mënyrë të mrekullueshme që njeriu nga mos ekzistenca vjen në ekzistencë. Çdo njeri sikur të ketë vetëm pak logjik, vetëm pak kulturë, dhe të mendoj se si njeriu krijohet në barkun e nënës tij për 9 muaj rriesh në mënyrë të mrekullueshme, etap mas etape, fazë mas faze. Nga një pikë ujë mbas 9 muajsh Zoti i Gjithësisë nxjerr një njeri të plotë në këtë botë dhe kur del në jetën e kësaj bote çdo gjë thotë ja krijuam atij si djep, e bëm tokën si djep për njeriu. Pra djepi është ajo që e mban fëmijën e vogël që të jetë sa më i sigurt. Toka e gjithë është si një djep për njeriu të jetojë i sigurt në tokë. Dhe kjo ishte kuptimi e ati që i jep jetë dhe kuptimi asaj që sjell vdekje nuk ishte thjesht që e vret një person apo jo. Ideja është që sa do i fuqishëm ti jesh, sa do i pasur ti jesh, sa do të mbahesh se kush je në fund do t'i dorëzohesh vdekjes e do t'i ikësh në botën tjetër. Vdekja nën kupton ke aspektin njerëzor që është një që nuk vdes kurrë, ai është Zoti i madh i gjithësisë. Kur diktatori Nemrut i dha këtë argument, Ibrahim alayhis salam u çudit për nivelin e vogël të logjikës dhe të kuptimit, sepse si që kemi përmend dhe herë tjetër vlezër motrë të nderuara, ajo që na mungon sot si musliman është dituria. Ajo që na mungon sot si musliman dhe muslimane është mençuria.
Ajo që na mungon sot si musliman dhe muslimane është vizioni, është kuptimi, është plani që duhet ketë njeriu për këtë jetë edhe për botën tjetër. Wadhkur ibadena Ibrahim, Ishaq, Yaqub lil aidi wal absar, inna akhlasnahum bi khalisatin dhikra dar. Si I përshkruan Zoti gjithësisë profetët e tij, përkujton këtë Kur'an thot Ibrahimin, Ishaqun dhe Yaqubin. Ato ishin njerëzit e vizionit madh, dhe ato ishin njerëzit e fesë madhe. Ne I pajisëm ato me një virtyt të posaçëm, të veçantë. Kush ishte cilësia e veçantë që ato e kishin për kujtimi për botën tjetër. Domethënë, kur I përshkruan sunduesi madh I gjithësisë, profetët I përshkruan si vizionar shumë të mëdhej, kishin plan të qartë për jetën e kësaj bote, plan të qartë për të fituar botën tjetër, për të shkuar në xhenet. Pra vizioni I tyre nuk ishte vetëm I kësaj bote, ishte edhe I botës tjetër. Ishte deri plani I tyre I veprave të mira, I përkushtimit ke I madh I Zot, lidhja me sunduesin e gjithësisë, për të bërë dashurit e tij, miqtë e tij nëpërmjet rrugës drejtë, të pastër, të lirë, të kristalt, të moralshëm që ka feja islame. Kjo është një mençuri që ato e kishin dhe sot vjen keq vëlla dhe motër të begatoft I madh I Zot, kur shikon që muslimanët dhe muslimanet nuk janë të mençur. Ose Zoti ja ka dhënë logjikën çdo kujt, nuk e përdorin atë për mençuri, apo nuk janë ndihshëm, apo nuk janë në nivelin që kërkohet. Pra pa në këtë dimension profeti Ibrahim u çudit shumë. Domethënë ç'është ky njerëz që në fakt fundi fundit ka pushtet, duhet të ketë një kulturë të caktuar. Në vend pranojë që më thon drejtën duhet thoshte që ai që I ka dhënë jetë miliona njerëzve sa mund të kenë qenë tokë në atë kohë, apo ne sot themi ai që ka krijuar 7 miliard njerëz dhe miliarda që kanë kaluar dhe miliarda që do të vinë. Nuk mundet të kenë ardhur ato rastisht, duke I hequr gjithë gjallësat e tjera me miliarda që janë. Po vetëm njerëzit, ai që don të logjikojë drejt, futet pak të mendime, kërkon, mediton për këtë dhe thotë 7 miliard njerëz aktual që jetojnë tokë nuk kanë pas mundësi me ardhur rastisht. Dhe nuk ka mundësi që mbas një kohe relativisht të gjatë këto 7 miliard do të jenë të vdekur. Pra jeta dhe vdekja është një fenomen I madh për atë që don të kuptojë, për atë që don Zotin e gjithësisë ta besojë. Dhe u çudit profeti Ibrahim dhe e kaloi nga ky argument sepse asnjëherë vëlla dhe motër mos ngel në dialog ke një argument dhe të ngulesh këmbë aty dhe të vazhdosh. Nëse një person që ke përballë nuk të kupton një argument në raport me të madhin Zot, jepi një argument tjetër. Çfarë argumenti I dha profeti Ibrahim? I dha një argument që s'ka të ballafaquar me të. Pra, I dha një argument, nëse ke I pari pati mundësi që njërin ta vrasi dhe tha I dhash vdekjen dhe tjetrin e lat lirë dhe tha I dhash jetën. Profeti Ibrahim me zgjuarsinë madhe që I kishte dhënë sundues I madh I gjithësisë, do të jepte një argument që s'kishte më të ballafaquar me të. S'mund të dilje përpara asaj. Ishte argument shkatrues, ishte argument sfidues. Dhe profeti Ibrahim thotë Zoti I gjithësisë për shkruan qartë në Kur'an thotë Kale Ibrahimu fa inna Allaha yati bi shamsi min al-mashrib fati biha min al-maghrib. Sa o Nemrudim, nëse ti pretendon që je Zot si Zoti që po të flasun, ai çdo ditë me një mënyrë të arzakonshme. A I çdo ditë me një mënyrë të mrekullueshme. I mundson dhe e ka urdhëruar diellin të lindi në orarin e caktuar, në kohën e caktuar, dhe pastaj të bëj trajektorin e tij dhe të shkojë të perëndoj në mënyrë të mrekullueshme siç e shikojmë ne. Tha ati që po pretendon që je Zot si ai dhe bën ato që bën ti me që deshëm sfidosh që jep jetë edhe vdekje, ti tha lëvizje diellin dhe bëj të lindin perëndim dhe të perëndoj lindje. Drejt. Dhe Zotë Gjithësis shpjegon dhe thot, febuhit e ledhi kefer, tha u hutua nga argumenti a I që më hante. Kur ja dha proveti, se a I mendoj tani në mudi, mirë që njërin e vrava dhe u mundova të jap një sfit këti njëri u të menqër Ibrahimit, si t'ja bëj me djelin. Gjithse cili nga ne djeli e sfidon. Që ose djeli është mesin e ditës e nuk ka re dhe ti dënë të shikosh, s'ke mundësi të shikosh një kod gjatë. Verbohen sytë. Po imagjino sa qesharak jem që ose mendojnë që unë do të lëviz djelin dhe të bëj që të lindin përëndim dhe të përëndojnë lindje si në fakt zakonshme në përdishme që njerëzit si dunë besojnë madhin zot, lindë gjdo ditë mënyrë të mrekullushme dhe përëndonë mënyrë të mrekullushme. Një nga ngjarjet më të bukura është kur e shikon që lind djeli dhe përëndonë dhe njerëzit e neglizhojnë. U ballafaqu me një argument pa kontestueshëm, febuhit el ledhi kefer, u shtang, u dorzu, u sfidu, a I cili thot mohoj, se të mohoj Zotin, mohoj Zotin ke gjithë argumentet e universit kundra. Sa në kohën që ti mohon Zotin gjithë, universit godet me argumente. Sa po mundohesh që të thush jo po çështja e Zotit, universit del përballë. Dhe universi është shumë madhështor. Prandaj me atë që Zot besoj është bela e madhe kjo punë. Se duhet me miliarde krijime madhështore të jashtëzakonshme në universit i japi
shpjegim se kush i krijoi. Mbështetet ke 1, ke 2, ke 10, ke 20, ke 1 milion, ke 2 milion rasi, po rasia s'mund të vazhdojnë pa fundësi. Febuhi të ledhi kefer, thot a i cili desht më hoju hutua, Wallahu la jahdi l'kaume dhalimin. Tha i madhi Zot, nuk e ullëzëm një njëri që ka marrë rrugën me koshiencë të zulumit, të padrecis. Tani, diktatori Nimrud nuk është se kuptoj, jo, po i pëlqet të zulumi. Ka shumë tokë që e kuptojnë që rruga e dritës është kjo, rruga e Zotit është kjo. Si len zulumi, pasioni e pshet e këshia, vazhdojnë këtej. Zotim që ose t'jep një argument, t'jep 100, t'jep 200, t'jep 1 milion, 10 miliard, argumentet pa fund me jetë ajote, qenja ajote, është t'jep afi madhë. Ti jep edhe ti dhuron, dhe ti jep edhe për mshirë në ti që ti t'i gëzosh edhe për ato ti jetosh i lumtur, po ti jep edhe ta besosh ato pra, se sa bukur ai i madhnushmi Zot, na ka mundësu neve ja të flasim, dëgjojmë, të kuptojmë, të sinkronizohet mendimi me të folur, zë kështë vlerëm që ose zë t'ishte dëgjimi. Në kohën që ne po flasim e po dëgjohemi e po përcjellim fjalët e Kuranit me lidhje me profetin Ibrahim, unë që po flasi, ju që po më dëgjoni, me miliona procese ndodhin trupin ton dhe ne jemi duke bisedu lirëshëm. Këtë dhuratat më dhaja hyjnore i qofshin falë të lente hutuar si që lanë, në mrudin. I humbi për qasin kuptimi pushtetit, i humbi për qasin kuptimi i lekut, i pasuris madhe që kishte, i pronave të mëdha që kishte, i sundimit që kishte ndaj njerëzve, padrejtësisë që i kishte bërë atyre, robrimit që i kishte bërë atyre, i humbi përpara argumentit të madhit të Zot. Inna Allahe, la yahdi al-qawma adh-dhalimin, tha, kur ja u shpalos njerëzve të vërtetën dhe zgjedhin atë që është e keqe, unë tha i bëj lanet, pra i mallkoi pasaj. Unë i shkatroj ato, i largoj, sepse i madhi Zot edhe njeriu e bën këtë. Njeriu e ka natyrën e vet, afron të mirin dhe nuk e përcjell dot atë që është i keq. Dhe i madhi Zot akoma më shumë, sa ai është i miri universal, ai është i miri i plot. Ai është i mëshirshëm i madh. Edhe ai afron ato që janë të mirë me dashurinë e vet hyjnore, me mëshirën e tij të pakufishme, me mirësitë e tij të rrjedhshme, me faljen e tij të gjerë. Dhe ato cilët padrejtësi bëjnë shumë tokë, as tokën se kanë veten, as qenien se kanë veten, as të mirat që i përjetojnë si kanë tyre. Dhe vazhdojnë bëjnë padrejtësi sikur të jenë Zot në tokë. I madhi Zot thot se udhëzojmë atë që është zullumqar. Por Nimrud i pati diçka tjetër, nuk u nxitu si populli i tij. Vetëm i kërkoi Ibrahimit mençur, sepse për të mbrojtur pushtetin e vet dhe për mos pas probleme në vendin e vet, nuk tha digjeni në zjarr, sepse nuk donte të lënte një dëshmor gjallë. Por me ato këshilltarët e vet u këshillua dhe i lan mundësi Ibrahimit të largohej nga Iraku asaj kohe. Tikte. Vetëm i tha mos rrimo këtu se ti je shef që nuk po të ndihmon njerëzit. Unë me gjithë se më fole drejt për zdrejti, po të duroj vetëm largohu nga këtu. Dhe profeti Ibrahim e shikoi që njerëzit nuk ishin në nivel dhe s'kishin zemrat pastra si ai. O min shiati hi le Ibrahim, idh gjaa rabbehu bi kalbin selim. Nga gjenologjia, thotë Nuhut ishte dhe profeti Ibrahim, kur ju paraqit Zotit vetë me zemrat pastër dhe të shëndosh. Njerëzit e popullit tij në atë kohë nuk kishin zemër shëndosh. Kishte nga ato që besoi si luti që do të ishte profeti i madh i Zot dhe ne do të folim për të. Por shumica e njerëzve nuk e besuan të madhin Zot, nuk e kuptuan, u mashtruan nga pushteti i asaj kohe. U mashtruan nga rrethana të asaj kohe. Dhe profeti Ibrahim u thon për në Egjipt. Nga vendi ku ishte, u thon për në Egjipt. Bashortja e tij ishte bashortja e madhe. Një bashorte e jashtëzakonshme dhe Ibrahimi alayhis salam me të shkonte në mënyrë shkëlqyeshme me Sara. Sara ishte një nga, transmetohet, që është femra më e bukur që ka pasi përfaqe e tokës mbas Hawas, mbas bashortës Ademit, a.s. Sara ishte bashortë e Ibrahimit, ato jetojshin në mënyrë shkëlqyer bashkë, si shë mund të jetoj profet me bashortën e ti. Sara ishte një femër shumë e bukur, po vla dhe motër të begatoft i madhe i Zot. Islami në mësoj neve që më qofë se tjep bukuri, më qofë se tjep pasuri, më qofë se tjep pushtet, më qofë se tjep mirët e kësaj bote, ti mos e tratho Zotin. Ti mos jakthe Zotit gjithsesi me të keqja atë që të dhuron. Mos jakthe Zotit me zulum kur ai të drejtohet me të mirë. Dhe Sara nuk do thotë gjë që meqë ishte femër më e bukur në botë duhet të ishte patjetër duke e mashtruar meshkujt atë për të plotësuar pasionet e veta. Sot për të ardhë të keqësh vllahë dhe motër të begatoft i madh i Zot, po përdoren një pjesë e femrave dhe po i bëhet atyre komplot. Për çfarë? Për t'i bërë atë objekt të pasioneve të meshkujve. Dhe femrat një pjesë e tyre kanë ranë në këtë, do të thojë, intrigë.
dhe të thoje në këtë kaos, në këtë mos kuptim. Ka shumë prej femrëve cilat nuk e kuptojnë. I ka kapur rutina, kurse femna në fakt në islam përcaktohet si një krijesë e madhe e sundosit gjithësisë. Ajo në islam është një motër e ledhatuar. Ajo në islam është një vajzë e bekuar. Ajo në islam është një bashkëshorte e nderuar. Ajo është një heroinë e madhe si nën në islam. Ajo është një krijesë që Zoti gjithësisë nuk e krijoi atë për të plotësuar tërët pasionet. I madhi Zot mashkullin apo femrën. I krijoi ato për të qenë njerëz të denjë si përfaqësinë e tokës dhe i bëri krijesën më të lartë. Njeriu mashkull apo femër qoftë hyn në atë që e gradoi Zoti Ademin dhe pasardhësit e tij që edhe engjëjt i ranë sejdë. Kështu na mësoi neve i madhi Zot manualin e tij hyjnor. Kështu na mësoi sundusi i madh i gjithësisë për t'i kuptuar gjërat dhe për t'i përcjellë ato në formën më të mirë. Kan nga ato që po i kuptojnë këto perla të mëdha të shpjegimit Kuranit dhe ato që na zbriti i madhi Zot. Po ka edhe nga ato që nuk po i kuptojnë dhe kanë rënë në grasën e shejtanit mallkum dhe po bëjnë vepra që në fakt po ja plagosin shpirtin, po ja plagosin zemrën, po ja rrsojnë mendimin. Po mendojnë se po bëjnë një kënaqësi të vogël, po po e shohin dëmin e madh brenda. Po mendohen se po arrin një pasion të qasit, po ja shikojnë helmin në perspektivë. Për këtë arsye i madh i Zot na mësoi neve që t'i largojmë helmin, t'i largojmë errësirën, t'i largojmë asaj që nuk është e mirë dhe të jetojmë neve me moral, me fizikëri, të jetojmë neve sipas parimeve që na mësoi ai që na krijoi. Ai ka drejtën më shumë se çdo kush tjetër, sa ai na krijoi të na mësoi neve si të jetojmë formën më të mirë. Dhe për ne kjo është një bekim i madh, është një dhuratë e madhe që bën Zoti gjithsesi ndaj nesh. Kështu ishte profeti Ibrahim dhe kështu ishte Sara dhe në sprovën e madhe që ndodhi pra dhe në rrugdaljen që pa Nemrudi si të arsyeshme, Ibrahimi tha, inni dhahibun ila rabbi se jehdin. Tha, nuk ka problem, babaj më kundështoj, popli deshin të më dënoj, Nemrudi nuk më kuptoj, tha, inni dhahibun ila rabbi se jehdin. Tha, unë do të shkoj në rrugën e të madhit, Zot, a i do të mëllëzoj mua. Unë do të shkoj në rrugën e Zotit gjithësis, a i do të mëllëzoj mua. Kjo ngjelje e famshme në Kur'an kur tha inni dhahibun ila rabbi se jehdin, tha un po shkoj ke Zoti im, ai do të më udhëzoj mua. E si mos tha udhëzon të sundosi madhi gjithësisë të dashurin e tij, profetin e madh Ibrahim. Atë i cili thotë ju paraqit Zotit vetëm me zemër të shëndosh. Thotë Ibrahimi ai i cili i mbajti gjithmonë premtimet ndaj të madhit Zot, që do thotë i zbatoi ato mirësi që i urdhëroi Zoti, u ndalu nga ato të këqija që i ndaloi madhi Zot. Dhe u bë një xhevahir i cili mbeti në histori. Ne po flasim sot për profetin Ibrahim i përmendur në Kur'an mbas mijëra vjetësh. Ka njerëz që janë akoma gjallë, nuk i përmend askush. Mbas i vdesin as fëmia si përmend. Kalojnë vitet dhe ato janë zhdukur, sepse nuk shkuan te i madhi Zot, nuk u drejtuan dhe nuk e besuan ashtu siç duhet. Edhe Zoti i madhi harroi ato mbasi ato harruan sundosin e madh gjithësisë. Kur shkon profeti Ibrahim me Sarën, i ndodh një sprovë në Egjipt. Por që ne do të shikojmë që çdo sprovë që vjen nga i madhi Zot në të ka mirësi të jashtëzakonshme. Shkuan dhe atje ishte një drejtues i Egjiptit në atë kohë, i cili siç ndodhi rëndom me disa nga drejtuesit që kanë pushtet, nga mëngjesi deri në darkë mendoi vetëm për lekët dhe për femrat. Dikush e kishte vërejtë Sarën dhe bukurinë e saj. Dhe e kishin lajmëruar këtë që një femër e bukur shumë është parë këtu në Egjipt. Dhe ishte bashkëshortja e profetit Ibrahim Sara. Kur vin ushtarët për të pyetur kush është në raport me Ibrahimin dhe e pyetën Sarën, ajo e kuptoi që ato kishin ardhur nëse do t'i thoshte është bashkëshorti im, do ta vritnin profetin Ibrahim, dhe ajo i thotë është vllai im. Dhe atë e marrin. Dhe e dërgojnë tek prisi në Egjipt. Fa subhanallahu alazim. Unë ju garantoj diçka. Lezër motrë të ndëruara ju begatofti madhi Allah. Ju garantoj juve diçka që e ka garantu i madhi Zot, jo. Që më qofë se bashorti dhe bashortja kanë dëshirë të kryo një folet shëndosh familjare i madhi Zot të tja japë. Thotë Kurani, o gjale bejnë e kumë me uedetën wa rahme inne fidhali kela ajatin li kaumi ju minun. Tha, kryojmë i disqiftit dashuri dhe mshirë. Më qofë se ka një njetë pastër, se sot familja është rezikë. Bashorti shikon qindra mira femra të zhveshura jashtë dhe ka mundësi që ndikohen. Ka shumë që e provokojnë një mashkull sot dhe më qofë se i do të anoj nga ajo, do të prishi familjen. Një të gjo ndodhë dhe tek bashortja. Po më qofë se ka një njëtë pastër, si që ishte njëdi i pastër i profeti Ibrahim dhe Sarës për të ndërtu i familjet shëndosh, jo e një lore.
jo e përsosur dhe e plot në çdo aspekt, po e rëndësishme është që ti jeni midis njëri tjetrit me niyetin e pastër për të qëndruar besnik. Kjo nuk është e thjeshtë. Kjo në fakt është për burra. Kjo nuk është e thjeshtë, por kjo është për gra muslimane. Kjo nuk është e thjeshtë, shumica s'po e bëjnë dot, divorce sot ka plot. Kjo për njerëz që besojnë thellësisht dhe me sinqeritet të madhin Zot, që sprovat e vogla që ka familje i kalojnë dhe nuk shkojnë nga sprovat e vogla në shkatrimin e familjes së madhe. Dhe imagjinoni në pozicion ishte tani që profetit Ibrahim vinë ushtarët dhe ja marrin Sarën për ta dërguar tek mbreti i cili i kishte dëshirë femrat. Një sprovë e jashtëzakonshme. E profeti Ibrahim merr abdes dhe fillon të falet. I ngren dorët madhit të Zot. Sara, atje ku e dërgojnë në pallatin mbretëror, merr abdes dhe fillon të lutet. Inshallah, në ligjëratën tjetër, ne do të sqarojmë çfarë bëri i madhi Zot në këtë sprovë që ndodhi tek një çift i mrekullueshëm, profeti Ibrahim dhe bashortja e tij Sara, se si i madhi Zot kur ato e kishin njëtin e pastër, se si i runa i besimtarët e sinqertë. Zoti thot në Kur'an, profeti Ibrahim tha, inni dhahibun ila rabbi se jehtin. Tha, unë po shkoj tek Zoti im, ai do të më zoj mua në më të mirë. Në Egjipt, kur shkoj, ndodhi një sprovë. Dhe ne e treguam radhës që kaloi që erdhën për ta marrë Sarën, sepse mbreti atje, apo ai drejtuesi që ishte atje, si që janë një pjesë e drejtuesve, që kanë si Zot pasurinë, kanë si Zot femrat, dhe pan bukurinë, ne thamë që Sara është femra e dytë më e bukur në gjithë historikun botëror, mbas Havas, bashortjes së Ademit. Dhe erdhën e morën ushtarët, dhe ajo tha për Ibrahimin që është vllai im. Duke pasur rrezikun e asaj që po thosh është bashorti, mund t'i bëni dëm. Dhe Ibrahimi alayhiselam sapo e morën Sarën, mori abdes dhe filloi të falej dhe ju lut Zotit gjithësisë që ta rute bashortën e ti. Në të njëjtën kohë, kur shkoj në palatin mbretëror Sara, mori abdes dhe ju lutet madhit Zot për t'ja rujt moralin e saj. Tregohet që nga lutjet e saj ishte që i madhi Zot deri sot kam ruetur moralin tim, kam qenë gjithmonë afër bashortit tim. Lutem shumë Allahu më ndu shumë i thoshte, ruaj moralin tim dhe më mundëso mu që gjithë jetën ta kaloj me bashortin tim. Për profetin Ibrahim. Zoti gjithësisë që kujdeset për njerëzit e tij, profetit Ibrahim transmetohet prej kohësh ky transmetim sot është bërë moral, ja shfaqi pamjen e Sarës atje në pallatin mbretëror ku ishte. Përpara vëllezër motrë të nderuara ka qenë vështirë të besohej kjo. Se si ja shfaqi profetit Ibrahim, thonin njerëzit ku ishte në një largësi nga pallati i mbretit. Sot kjo është bërë e thjeshtë se nëpërmjet mediave jo aq afër sa ishte profeti Ibrahim, por sot ti shikon në Amerikë çfarë bëhet. Nëpërmjet valve, nëpërmjet televizioneve, nëpërmjet rrjeteve sociale, ti mund të shikosh me pamje kudo, mund të shikosh edhe pamjet e universit shumë të larta. Mund të shikosh galaktika apo yje që janë shumë larg. Sot ajo është bërë thjesht, përpara ka qenë më e vështirë për të besuar. Po ato që thotë i madhi Zot dhe ato që shpjegon Islami do të realizohen kohë mbas kohe. Profeti Ibrahim i dha Zotit gjithësisë si pamje atë që po ndodhte në pallatin e mbretit. Ajo që ndodhi aty ishte që Sara u lut me shpirt edhe me zemër dhe çdo femër e cila është e ndershme. Dhe çdo femër e cila është rrugën e të madhit Zot ashtu siç duhet, nuk i kthehen lutjet asaj mbrapsh. Dhe unë japi si hariç për çdo motër muslimane që trendin kaotik të kohës, imoralitetin e madh që bëhet në kohën tonë, e lën anash në emrin e të madhit Zot, bëhet e moralshme, e kulluar. Ndërtoni familje të shëndosh, bëhet e fort. Dhe thot atë që tha Sara që unë dua të jem një bashorti, një femër e denjë, serioze dhe bashorte e mirë për familjen, nuk ja kthen i madhi Zot lutjet, ja pranon gjithmonë. Dhe Sara, sa po deshti afrohej mbreti zullumqar, i madhi Allah e paralizon të atë në qast. Dhe thojnë, a i shëron dhe paralizoj madhi Zot sa Sara u trëmë se po vinë ushtarët dhe po thojnë, qëfar i bëri kjo femër dhe po e dëmtonin. Dhe i tha, i madhi Zot liroje, i madhi Zot prashëroje, dhe i shëroje. Por, sa shëroje dhe shprap t'i afroj Sarës, ajo u luste dhe i tre herë është paralizuar. Herën e katërt, kur i tha prap shëroje, i thiri ato ushtarët, i thiri këshilltarët dhe i tha, ju më duke se më keni sjell mu një shejtan, nuk më keni sjell njëri. Spodit e shtotës e u hutua, kjo tha, sa lutet, unë paralizohem.
nga i gjetët që është kjo femër, që më keni sjell, edhe u çudit me Sarën, dhe në brendësit vetës ti krijoi një respekt, dhe i tha atyre, ju lutem, ma largoni këtë femër, biles tha dhe Haxherën, ishte një nga femrat që shërben të atje, tha, le ta marri me vete, le ti shërbej kësaj, vetëm ma ish një këtu, se unë jam paralizu tre herë, nuk më ka ndodhur, asë herë një jetën time, profeti Ibrahim a.s. lutej dhe e shifte këtë qast. Çdo besimtar i mirë, dhe çdo besimtar e ndershme që dëshirojnë këtë një familje të shëndosh, dhe kanë njetin e pase për këtë i madhi, zot, të ti bekojnë nga të gjithë anët, do t'i ndimoj dhe do t'i apranoj atyre lutjet. Si që flitet për femrën e ndershme, transmitohet në histori, historinë islame, që një femër ishte e ndershme e mirë. I madhi Zot i kishte tre fëmijë. I madhi Zot e sprovoi se i ndroi jetë bashorti. Dhe transmeton Malik ibn Dinar, një nga njerëzit e devotshëm të brezave të kaluar, thotë ishim duke udhëtuar dhe ishim një sër burrash që po udhtonin. Ndalojmë se udhëtimet atëherë ishin gjata dhe ndezëm një zjarr. Një nga ato që na shoqëronte neve ishte i çuditshëm fare sa thamë, ky është njeri apo është gjind? Sepse u afronte afër zjarrit, nuk e kishte problem, e vendoste dorën dhe afër zjarrit dhe sipër zjarrit nuk ju dishte dora. Edhe isa i thamë, o njeri ti, a je njeri apo gjind? Çfarë ndodh me ty? A je njeri ti që ndikohesh nga zjarri apo jo? Ai kishte buzëqesh dhe thotë na tregoj një histori. Ishte një femër e ndershme. Një femër që kishte një familje të shëndosh të mirë. I madhi Zot e sprovon këtë familje sepse ndron jetë bashorti. Dhe kjo ngeli me tre fëmijë që i kishte akoma në moshë jo të madhe, kishte në moshë të vegjël. Dhe gjithu mërzitën kuptohet. Vetëm njëri i cilën e kishte pëlqyer këtë femër, ai tha ndoshta merrti rasti më që t'i afrohem asaj. Edhe gjatë kohës që shifta të vështirësi, i thoshe unë të ndihmoj, unë t'jap se kam mundësi ekonomike, dhe i afrohej dhe ajo gjithmonë i shmangej. Dhe i lutej të madhit Zot që ta mbronte. Po i shikonte fëmijët që qanin, i shikonte fëmijët në varfëri, nuk kishte rroba t'i blente atyre, nuk kishte ushqim t'i plotësonte atyre. Dhe imagjinoni çdo prind që nuk i ka këtë mundësi, inshallah i madhi Zot hap risk për gjithë njerëzit dhe për muslimanët dhe muslimanet, i bën risk shumë të madh në këtë botë. Dhe një ditë ai i afrohet edhe kishte një sasi të madhe pasurie. Dhe ia hedh, edhe i thot vetëm me kushtin që unë të afrohem afër teje. Dhe çfarë ndodhi thot, tregon vet ky. Ja hodha thot pasurin aty, në një tavullin të shpis, dhe thot e pash atë që kur i thash unë du të afrohem ajo dridhe dhe i dilqin lotët dhe i kulonin lotët si burim. Edhe unë furan një siklet shumë ma, thot këj person. Dëshirën e kisha, po pastaj e pash vetën shumë të vogël. Thash, kjo femër fisnike, me i fëshirësi shumë madhe, me fëmit që i qajnë, sepse nga jere nuk kanë ushqim, nuk kanë rroba, nuk kanë mundësinë e shkollimit e më radhë. Dhe kur vjen puna, kjo shisi dridhet për pare një vepre tilë dhe i rjedhin lotët. Si është çështja ime që unë jam bërë ka që i mjerë, ka që i vogël, ka që i vesagji, ka që pasionant i cili e ka shpërfituruar veten e ti. Dhe gjenë raste edhe ki një fatkejsi që ta shfrytëzoi atje nga aspekti moralit. Ka shumë që e bëjnë sot këtë. Ka shumë njerëz që kanë pasuri dhe i shfrytëzojnë femrat sot me që kanë një pasuri të caktuar. Ka njerëz sot që kanë pushtet dhe i shfrytëzojnë femrat sot. Kjo nuk është prej islamit, kjo nuk është fisnike. Kjo nuk është rrugën e të madhit Zot. Në të kundërtën e kësaj vjen mallkimi i tij, vjen dënimi i tij. Dhe ky thot, siç isha aty, u largova, thot dhe i thash, "Më fal, më fal." Këto të holla që ti hodha, janë tuja. Zoti me i fjallë të mundësof që ti argjosh për fëmijët e ju të regulojnë nga ana ekonomike. Më fali, tha, dhe u largova, kur arrita tek dera, thot. Ajo më drejtu dhe bëri lutje. Dhe tha, o filan, që në ndimove edhe, pra e kuptove që kjo vepër nuk ishte e mirë, se i madhi Zot në shikon, bela, inda, rabbehu, kane, bihi, basira. Thot, me të vërtet, Zoti është duke e shikuar njeriu. I tha, Zoti të rujt nga zjarri i gjehenemit, dhe Zoti të rujt dhe nga zjarri kësaj bote. Dhe betohet, thot, pasha Allah, ky person, kur ajo femër e ndershme ka bo këtë lutje, mbas asaj, jam afruar çdo lloj zjarri nuk më djeg. Dhe asaj, femër e fisnike, dhe ajo ka pranu lutja.
Edhe në të njëjtën kohë, tha, shpresoj shumë kur dalë për parat madhit, Zot, mos ndjegi zjarri i gjehenemit. Pra imaginoje që është një femër fisnike, një femër e moralshme, një femër e mirë, apo femër edhe nga natyra janë të buta, janë emocionale, ato e derdhin Lotin shumë shpejt për hir të madhit, Zot. Kjo është femra që ne duam të kultivojmë, femra që mos tjetë objekt pasioni, po femra e cila tjetë e ditur, femra e cila tjetë një bashorte e denjë, femra e cila tjetë një motër e shkëlqyer, femra që tjetë një vajzë perlë që prindrit të knaqen me të, femra që kur harrit në fazën, në elitën e saj që quhet nën, ajo të shkëlqejnë gjitha dimensionet. Ajo është një pjesë esenciale e shoqërisë. Nëna është ajo që e lindë, çdo lloj genialiteti që dali nga meshkujt, ajo ka lindë nga barku një nënë. Kjo është femra në Islam. Kjo është realiteti që kërkon i madhi Zot që njerëzit e kanë shkatruar sot. Edhe njerëzit e kanë gjithë mendjen me pa pasionet e femrës, dhe jo me e vlerësuat e si një krijesë. Ajo është krijesë e lartë, ola kat karem në beni Adem, i kemi lartësuar shumë, thot, njerëzit mas Ademit. Meshkuj qofshin, apo femra ato. Kjo është ajo që kërkon Islami dhe kështu ishte Sara. Dhe ai jo që nuk ju afru dot, po ai tha, mo vetëm ma largoni dhe jep një haxherën që ti shërbeje, sepse në brendësinë e vet ndjeu ç'është kjo femër që ja ndjon Zoti lutje kaq shpejt, që tre herë më paralizoi. Edhe Ibrahimi u qetësu, sepse ai ishte lut me shpirt, dhe kur lutet i profetit i madh nuk mund të diskutohet më, ishte lut që i madhi Zoti ja runte bashortën, ja runte familjen, dhe i madhi Zoti ke një çift që duan të krijojnë një folet dashurie dhe mëshire në familjen e tyre, do t'i bekojë i madhi Zot ato. Kjo është ajo që kërkohet në familjen islame, këto janë vizionet. Mos i mand nga erë janë bërë shumë të vegjël. Zihen për hiç gjë, shahen për hiç gjë, ofendohen për hiç gjë, shkatrojnë familje për hiç gjë. Mirë gjërat mëdhaja, po për hiç gjë. Edhe kur i kanë gjërat mirë, do gjenë një gjë që të bëjnë grindje. Dhe ka humbë sensi, sepse nuk mund ndërtosh dot familje të shëndosh, nëse nuk je ndërtuar si individ. Nuk po themi që familja midis dy muslimanëve të mirë kthehet në engjëj. Ajo ka problematikat e veta, sepse dy njerëz janë fund fundit. Po kur janë ndërtuar si njerëz me edukat, me moral, me sjellje, me dituri, me vizion, me kuptim, me besim, e vlerësojnë pa fund këtë libër të Zotit që quhet Kur'an. E vlerësojnë me shpirt dhe me zemër dhe e dinë që është libri i Zotit i zbritur në muajin e Ramazanit që i dha këtë famë. Natën në cilën zbriti kjo Kur'an është nata e katërt e bëri sa i mimu i sa gjithi jetë ajon. Pra da i luma i që ecën këtë manual hynor, la dhe modër të begatoft i madhi Zot. Sara kishtë një sprov. Kishtë një sprov sepse ajo nuk bënde fmi. Dhe Ibrahimi a.s. donte të kishte fmi. Dhe Sara ishte sterile, nuk bënde fmi. Për Zotin që është një dhe një vetëm i qofshin fal. Ibrahimi a.s. asjerë si akështë e vonë dukja saj. Kishte i moral, ashtë madhë, një etik, ashtë madhe, sa asjerë edhe në situatat nga më të vështirat nuk i kështë thonë njëherë Sarës që shmëgjeti mua me ty që nuk lindë fmi. Asjerë si akështë e vonë dukja këta. Sara vetë, nga ana vetë, e kishte një merak, që jam e sprovuar të kjo pjesë dhe s'po mundem dot të jeni të kemi fmi. Dhe profeti Ibrahim donte fmi, jo se me pas fmi si që lenë sot në botë në drogës, jo. Jo me pas fmi si sot që s'ka problem se ku është mund të jetë duke bërë gjithat kjiat, jo. Ideja, vizioni, profeti Ibrahim është që të kishte fmi për shfarë, që t'i bënte Zoti profet, t'i bënte Zoti njerëz të mirë, t'i bënte Zoti njerëz që do shpërndarin fenë islame. Ti nxjerrë te Zoti fëmijët e tij që siç edhe përshkruhet në Kur'an, të falqin namaz, të agjironin në Ramazan, të ishin njerëz fisnik, të ndimonin ato që janë nevojë, të ishin njerëz të moralshëm, njerëz që e donin Zotin, shpresoheshin nga shpërblimet e tij, kishin frikë respekt për këtë. Fëmijë që ndërtojshin familjet shëndoshë, siç do t'i shikojmë, se nuk kalon asgjë nga këto që po themi ne. Prandaj shembulli i Ibrahimit alayhis salam ne e duam shumë, patjetër se është profet, po edhe i veçantë. Formën brillante siç e përshkruajti Zoti gjithësisë atë në Kur'an. Dhe mbasi Sara e pa Haxherën, e pa që kishte një moral shumë të madh, ishte një femër e dalluar, e pa që kur i fliste asaj thellë për besimin, ajo qante. Dhe ajo besoi jashtëzakonisht shumë në sundosin e madh të gjithësisë. Ajo në një ditë caktuar i thot bashortit saj dhe bëri një se e donte shumë,
dhe bëri sakrificë shumë të madhe, tha, martohu dhe me Haxherën, se inshallah ju do të bëni fëmijë. Nxori nga vetja, duke parë dëshirën e madhe të profetit Ibrahim për të pasur fëmijë. Kuptohet situata familjare, jo si shpjegohet në këto detaje, po Ibrahim alayhiselam ka qenë shumë I matur. Por Sara nguli këmbë, që ai të martohej me Haxherën, edhe ai të kishte fëmijë. Dhe subhanallahu al-azim, çfarë thash në fillim, thash I sprovoi Zoti, po nga sprova dalin shumë mirësi. I sprovoj Zoti dhe e mori mbretin që të bënte një vepër të keqe, jo që sa arriti, po doli në skenë Haxherja e cila do të martohej me Ibrahimin dhe nga ato do të lindë Ismaili. Po dhe kur fil kitabe Ismaile, innehu kana sadiq al adio kana rasulan nebija. Përkujtoje në këtë libër, thot Ismailin, sadiq al adio, e kam baj gjithmonë premtimin. Na ishte I meritushëm ke Zoti I vetë. Pra u martu profeti Ibrahim me Haxherën. Dhe I madhi Zot fuqi plot I qofshim fal. Po s'do ta shkëputse se është shumë interesante sepse kjo në fakt I takon një ligjëratë tjetër, por I madhi Zot kur Sara hapi zemrën dhe shpirtin sepse tonte t'i dhuronte bashortit një fëmijë smundi do të vetë I la hapësirë të martohej me Haxherën dhe ta kishte një fëmijë. I madhi Zot ka dërguar engjëj nga qielli kur erdhën për të shkuar ke populli I Lutit për t'i dënuar ato të cilët po bëjnin krime në tokë, mbasi profeti I Zotit I kishte këshilluar dhe gjëja e parë pa u nisë ke Lutit ndaluan ke familja Ibrahimit, siç e ta përmendim me detaj, duhet vetëm ta përmend si një fakt të thjeshtë dhe I than kemi armë një përgzim o Ibrahim mas shumë vitesh ato kishin hyrë dhe më mosh pak më të thellë, tha kemi armë I përgzim, tha për çfarë më febimatu beqirun për çfarë po përgzoni sot, tha po përgzojmë ty po më shumë Sarën se neve në këtë mosh I madh I Zot na ka urdhëruar me të thonë që do t'ju japi fëmijë. Dhe thojnë Sara nga që ishte më I mosh saktun se kishte pasur përpara ka gupit me shuplaka fytyrën e saj duke menduar si mund ndodhi, tha ta xhebina min emri Allah, tha po çuditeni ju me mrekullit që ndbon I madh I Zot. Shuka, ta gjebin e min emri lah, tha, a u qudit e Ibrahim, me mrekullit e sundusit gjithsis, s'ka gjë për të u qudit, a I që kryo qejt dhe to, ka problem të japi uve fmi. Kryo I sajnë pa baba fare, kryo I ademin pa baba pa nënë, su je jeni të dy. Prandaj, kryo është një apsirë për tjetrin, në një situatë saktume të ta japi Zoti shumë fisë. Nga Haxherja me profetin Ibrahim, doli profeti I madhë, Ismail, po atë kur fil kitabi Ismail, përkujtoj edhe në Kur'an Ismailin, kurse nga Sara me Ibrahimin a.s. këtë mosh me përgzimin e engjëve, erdi Ishaku, mas Ishakët, erdi Jakupi, mas Jakupit, erdi Jusufi, mas Jusufit, erdi Musaj, mas Musajt, erdi Haruni, pasaj erdi Dahuti, pasaj Sulejmani, pasaj Zekeria, pasaj Jahjaja, pasaj Isaj. Nga Ben Israelet, nga Jakupi, Jakupi quhet Ben Israel, uthari natës. Israel dhe thot njeriu që uthtonte shumë natën, ky ishte Jakupi apo Ben Israel që quen, bitë e Jakupit, Israel dhe thotu thari natës. Shikoje një ndërthurje të mrekullueshme aty ku mendote se po u bënte e keqja dhe nami dhe sprova aty linte I mshirë, ja psirë e madhe, mos u mërzit asirë, vlla dhe motër të begatofti madhe I Zot, aty ku po shef ersirë, aty ka arë drejtë e madhe, aty ku po shef ngushticë, aty të zjerohet pa fundë. Vetëm durim, qetësi dhe menquri. Se I madhe I Zot nuk na don të keqen, na sprovon, deri nga jenë fasë shumë të rëndë. Profetët akoma më shumë, sepse imani I tyre ishte shumë I madhë. Po edhe neve me I fasë që ti të mendosh që çdo gjë tash më mbyll, aty është hapë. Po edhe kur të mbyllet përfundimisht që do ikim nga kjo botë, aty hapet, insha Allah, me lejen e të madhit, sot hapësirë akoma dhe më të mëdhaja. Sepse kjo botë është shumë e vogël në krahasim me atë që na pret ke I madhi, Zot. Ikim nga I botë shumë e vogël që është kjo, po që fatkesisht po largojmë shpirtin nga kjo. Dhe dalim I botë shumë më të madhe. Dalim nga jërësirët e kësa I botë në dritën e madhe që nga pretë mshira e Zotit gjithësis, insha Allah, për ato që janë njërës të mirë. Edhe I madhe I Zotë, që ufshim falë. Dhe unë, po mundohem të amarë historinë e Ibrahimit a.s. më një graduale. Këpse të duhe që në shdo e moment të tyra, është një, e përmendur në Kur'an, në Kur'an së një presi, një pikë, vetëse kur ka vlerë të jashtëzakonshme. Imagjinoni, kur I madhi Zot flet për profetin e tij Ibrahimin alayhi salam. Dhe I madhi Zot kur u martua me Haxherën I dha Ismailin. Dhe profeti Ibrahim tashmë Haxherën dhe Ismailin I dërgon në Mekë. Atëherë nuk quhej Mekë, po I dërgoi atje ku sot quhet Mekë,
Atë kohë ishte një shkretir. I madhi Zot fuqiplot. I madhërishmi fuqiplot, ai që e din të ardhmen. Mos u mërzit para si jo. Se ti mërzitesh se s'din çka në të ardhmen. Ai i miri i madh Zoti gjithësisë që e din ç'është në të ardhmen, thot mos u nxito. Se të ardhmen e di unë, atë që të sjellë si situatë është për të mirën e të ardhmes tënde. Jo thotë ti se un po shoh tashmë. Dhe un kam mundësi të shikoj edhe të kaluarën. Thotë to kanë mbaruar tashmë, shif të ardhmen e di unë, po ta përgatis më të mirën. Dhe ne këtë nuk e kuptojmë. Zoti ka falë. Këto historitë profetëve na japin këtë dimension. E la Haxherin dhe Ismailin, atje ku sot është Meka, kryeqendra e asaj që kthehen muslimanë kur falen qapën e mallnushme. Është kryeqendra ku ujë Zemzemi shpërndahet në gjithë botën nga bereqeti i madh i Haxherit dhe Ismailit dhe Ibrahimit alayhis salam që i la aty. Misioni i qartë dhe plani i madh hyjnor ishte shumë i madh. Profeti Ibrahim e kuptoi, Haxheria e kuptoi, Ismaili e kuptoi dhe sot vazhdoi bota islame deri sot e kësaj dite se nga Ismaili alayhis salam do vite profeti më i madh që pa historia botërore, Muhammed Mustafa alayhis salatu wassalam. Dhe ne që qofshim fal Allahut më ndihmoshim, jemi imeti i tij. Edhe ne po mundohemi në grimsat imanit, besimit dhe ne ta ndjejmë sundusin e madh gjithësisë Zotin ton dashur, i qofshim fal. Të përpiqemi edhe ne që sepse çdo njeri është ngarë me atë që e krijoi. Pra, ne jemi gjithë njerëzit ngarë për të afru kush e kush më shumë nga ai që na krijoi. Nga jer jemi më mirë me besim, nga jer jemi më dobët, nga jer jemi më larg, nga jer jemi më afër, po të paktën vëllezër dhe motra të nderuara, ju begatoft i madh i Zot, shpresojmë që të Ramazan të jemi më afër me krijuesin e madh gjithësisë. Dhe më afër shpresoj që afrohemi duke përmendur profetët e tij të dashur dhe veçanti Allahu Ibrahim Khalila, Ibrahimin cilin thot Zoti në Kur'an e mori dashurin e tij për shkak të veprave të mira, veprave gjigande, durimit që kishte, mençurisë, vizionit, dëlirësisë që kishte, bujarisë madhe, përkushtimit familjes që kishte, edukimit që i dha fëmijëve, qoftë Ismaili, qoftë Ishaku, Emerad, Nipi, Jakupi. Ka shumë sime në Kur'anin famlart për profetët e Zotit në veçanti, për profetin Ibrahim alayhis salam. Dhe ela Haxherin dhe ela Ismailin në atë vend që sot quhet Mekë, dhe pastaj ishte programi më i madh për të ndërtuar qafje mallnushme. O idhjarfa'u Ibrahim al-qawaid min al-bayt wa Ismaila rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Për shkruani më adhi Zot. Ku thot Ibrahimi dhe Ismaili ndërtoishin thot themelet e qafës dhe thoishin i madhi Zot na e pranon neve ti e dëgjuesi dhe i gjithdijshmi. Siç thash edhe në fillim, si ne mundohemi të themi vetëm atë që është në esencën e madhe të Kuranit. Rabbena gjalna muslimejni leke o min dhurrijetina ummeten muslimeten leke o arina me sakine. Thot, o Zot, në bon neve mua dhe djalin tim për Ismailin e ka fjallën, musliman të mirë. Po jo vetëm mua dhe Ismailin dhe pasarësi që do të vinë këtu hymë dhe profetë a.s. Këtu hymë gjithë ne. Ummeten muslimeten leke, tjenë musliman të tujet i madhi Zot. I në ke ndë të wabu rahim, ti e falës i madhë pranuës i pendimit, më shirus i arzë dhe konqë. Dhe pasa i vazhdojnë dhe kur lutet që të vi profeti i madhë Muhamedi a.s. Si që ka thonë profeti jo një dashë, unë jam lutja e pranuar e Ibrahimit dhe jam përgzimi që bëhëri i saj. Gjdo gjë kryon mozaikun e vetë, gjdo gjë kur shpjegohet islami shkon vendin e vetë, gjdo gjë bëhet e bukur kur meret nga mjalti Kuranit famlartë, dhe pastaj gjithë secili për nërsa kemi mundësi e shpërndajmë atë, e shpjegojmë atë dhe tregojmë të vërtetat e saj. Thot Zoti Xhelleshanu në Kur'an, sundusi i madh Allahu i madhërisëm, o idhjarfa'u Ibrahim al-qawaid min al-bayt wa Ismail, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Por kujto thot në këtë Kur'an kur Ibrahimi po i vënte themelët e qabës madhnushme bashkë me të dhe djali Ismaili, dhe thëjshin Zot në e pranoneve këte vej për tia i që dëgjon edhe i gjithdishmi. Pastaj vazhdonin duke u lutë, sepse njeriu, kur po bëhet një vej për e mirë dhe lutet në të ko, ka shumë mundësi që i madhi Zot t'ja pranoj. Rabbena vë gjalna muslimejn i leke u min dhurri jetina. I madhi Zot i thëjshin në bon neve musliman të mirë dhe bon musliman të basnesh. Dhe në e përmison neve pasarësit që do të vinë. Dhe këto logaritën si lutjet e mdhaja të profetit Ibrahim edhe bashkë me të djalit ti Ismailit. Në historinë e ndërtimit qabës madhnushme, ka tre momente ose tre elemente shumë të rëndësishme. Gjëja parë, Ibrahimi a.s. në thamë që me Haxherin lindi Ismaili, dhe i dha urdhër i madh i Zot që Haxherin dhe Ismailin shko dhe stabilizoi në atë që sot është Meka e shenjtë.
Por në kohën që Zoti I gjithësisë I urdhëron Ibrahimit a.s. që Haxherin dhe Ismailin të çojë në Mekën e sotme të shenjtë, ose mund tek vendi ku ndërtohet qabja mëmnushme, apo më eksaktësisht tek vendi që sot del ujë bekuar I Zemzemit, aty ishte I shkretir totale. Por dhe profeti I madh Ibrahim, edhe Haxheria dhe Ismaili që ishte shumë I vogël, në atë kohë, ju bindën një urdhrit madh hyjnor, që në pamje të parë, duke ishte sikur nuk kishte fitim të. Se çkoi një grua dhe një fëmijë I vogël të jetojnë me një vend, në cilin ishte një shkretir e madhe, në radhë parë, del konkluzioni që këtu nuk është diçka e logjikshme, diçka e cila mund të përfitohet prej saj. Por mësimi I madhë që ne marim nga kjo, është që I madhi Zot dëshiron në të regoj në përmjet kësa historiet Ibrahimit a.s. që I madhi Zot po e urdhroj diçka neve e zbatojmë në të ka begati. Ka shumë gjëra sot, ose I pjesë gjërave që kur ti ballafaqohesh me një urdhër hyjnor, të duket të çuditshme. Dhe thuj që se nga jërë ndikon tradita e vendit, nga jërë trendi I kohës, nga jërë gjërat janë ngatruar dhe nuk kuptohen mirë prioritetet që janë. Zoti gjithësisë njerëzit nuk po e njohin ashtu siç duhet dhe nuk I din këto urtësi të Kuranit famlart. Dhe ka gjëra që në fillim I duken një muslimani dhe muslimania që pse urdhroi Zoti këtë? Çfarë vlere ka kjo? Çfarë dobi ka kjo? Po më qof se unë siguroj për diçka vëlla dhe motër të begatoft I madhi Zot, në qof se ke marri urdhër hyjnor. Në qof se e gjen diçka të sakt që është për Islamin. Zbatoje atë se I madhi Zot nëpërmjet saj do t'japi begati. Po ta shikosh me vëmendje historinë e Haxherës dhe Ismailit, do të gjesh në të që në pamje të parë aty u dukte sikur ishte shkretir. Aty u kriju një qytetrim, aty u kriju një popull, aty u bë xhamia më e madhe dhe e parën si përfaqe në tokës. Ato Haxherja Ismaili dhe mbi gjitha Ibrahimi a.s. u bën sebeb që aty të fillonte një popull që adhuron të madhin Zot dhe sot e kësaj dite për çdo vepër e mirë që bëhet në ato vende, shpërblimi I shkon atyre. Pra më qofë se I madhi Zot ta ka urdhru diçka, dhe më qofë se për qasin s'po e kupton urtësinë e saj, unë siguroj që mbrapa do ta kuptosh atë. Sepse Zoti shikon çdo çast dhe din çdo gjë. Në qofë se ti je I sinqert për të zbatuar diçka që ndoshta për moshën që ke, për mos eksperiencën, për mos diturinë, ti për çasin nuk po e kupton. Në qofë se I madhi Zot e ka thonë, ai është I gjithdijshëm, nuk thot gjëra kot. I madhi Zot nuk bën gjëra kot. Siç thot Kurani famlart dhe Kurani I madh thot në një Surët Kurani, Surë Ali Imran, o jetë e fekë kerune fi khalki se ma uati lartë. Thot ato, meditojnë në madhështine qejve dhe tokës, rabbena ma khalak të hadha batila. Në basi analizojnë krimin e qejve dhe tokës, nuk mund dali në konkluzion një menqër që Zoti kryoj gjithë shka kotë. Sepse për sosmëria, ekulibri dhe madhështia e këti universit, del në konkluzionin që Zoti e kryoj atemi një qëlim të madhë. Dikush bën diçka të kësaj bote dhe e përsoset, mund të jetë diçka shumë e vogël krahasim me universin, dhe njeriu bindet që ky person që ka bërë gjë qoftë dhe e vogël dhe e përsosur dhe e bukur e ka qëllim më të brenda. Mirë, s'po ti thua ti personi që ti e ke bërë të bukur dhe të përsosur, pra e ke bërë kot pa qëllim aty dhe ti mbetet hatri. Dhe ofendohet. Tani imagjinoni I madhi Zot mbas ndërtimit të këtij universi të pafund e krijoi atë me një qëllim. Nuk ka mundësi I madhi Zot na mësojë neve diçka në Islam, e cila pastaj dali që ka qenë pa kuptim dhe pa qëllim. I madhi Zot po pa që ne duam të praktikojmë ato që na mësoi ato mësime të mëdha hyjnore, në të do të gjejmë begati të madhe. Kur Haxherja me Ismailin qëndruan në vendin që sot është qabe e mallnushme dhe është ujë Zemzemit I cili rrjedh aty pafund. Rrjedh aty e pin njerëzit për burimin kryesor, e marrin gjithë botën dhe e shpërndajnë ai vazhdon të dalin një burim në mes shkretirës. Sepse begatia dhe njeti I madhi profetit Ibrahim I Haxherës dhe Ismailit bëjnë që aty të gufon të një burim I jashtëzakonshëm në cilin pin njerëzit pa fund e shpërndajnë gjithë botën dhe I vazhdon të dalin aty furishëm. Në kohën që profetit Ibrahim e len Haxherën, e len dhe Ismailin, mbas një farë kohë, Haxherja shkojnë ato që quhen sot kur njeriu shkon për haxha apo shkon për umra, Safa o Merva janë dy kodrat në cilën lëviste Haxherja për të gjetur një burim për t'i dhënë ujë fëmijës vet apo për ta freskuar atë nga vapa e madhe që ishte, nuk e gjeti. Ajo I bëri sebebet. Kur u kthy, pa që njët me Ismailin, afër me Ismailin, gufon të një burim I madh. Ai quhet sot Zemzem dhe Haxherja I thot Zemzem do thot pusho, se në qoftë se nuk do të kishte thon Haxherja pusho me atë rrjedhshmëri të madhe që kishte do ishte krijuar një lum I madh aty. Zemzem do thot që stabilizohu, sepse ishte me një fuqi shumë të madhe vinte ky burim.
dhe ai sot quhet uji Zemzemi, i cili është një ujë i bekuar, një ujë begat. Ka thënë Profeti alayhis salam, "Elma u Zemzemu bima shuribala." Tha uji Zemzemit me qëllimin që ti do ta pish ashtu do të plotësohet. Qofse kur e pinat e lutesh do të pranohet lutja, qofse e pinat e për ushqim ose për të dhënë shëndet, ai do t'japi shëndet. Dhe kështu ishte filloi ndërtohet jeta, dhe kur Ismaili u rrit, vjen Profeti Ibrahim alayhis salam. Dhe thot Zoti Gjithësisë, o idh jerfau Ibrahim al-qawaidu min al-bayti wa Ismail. Tha dhe kujto kur e ngreti Ibrahimi themelet e qabes bashkë me të dhe Ismailin. Profeti Ibrahim, pra urtësia e parë që ne mësuam sot ishte që Haxheria e kishte kuptuar nga mësimet e mëdha të profetit dhe bashkëshortit të saj Ibrahimit alayhis salam që çdo gjë që urdhëron i Madhi Zot del me hajër të madh. E para aty filloi jeta, aty doli uji Zemzemi dhe e treta ngjarje e madhe që ndodhi që është në bekimin e profetit Ibrahim Ismailit dhe Haxherës është që në të u ndërtu shtëpia e parë për të adhuruar i Madhi Zot. Vllazë motër të bekatoft i Madhi Zot, qëllimi është që neve në këtë botë jemi për ta njohur Zotin, për ta falendëruar dhe adhuruar atë. Kjo është finalja e çdo gjëje, kjo është esenca e çdo gjëje, kjo është bukuria e çdo gjëje. Vllazë motër nderuar, e para e kemi urdhër ta zbatojmë vetë, e dyta të bekoft i Madhi Zot shpërndaje këtë fjalë që quhet Islam. Mësoj edhe të tjerëve që ta njohin Zotin e tyre. Mësoj edhe të tjerëve që ta falenderojnë Zotin për mirësitë e pafundme që i ka dhënë. Mësoj edhe të tjerëve qëllimin për cilin u krijuan, ta njohin Zotin, ta falenderojnë, ta adhurojnë, të lidhen me të, të bëhen miqtë e tij të dashurit e tij, të fitojnë mirësitë e kësaj bote dhe të botës tjetër. Për këtë arsye e kuptoi Ibrahimi alayhis salam një vepër të madhe që do mbeste në histori. Nëpërmjet kësaj xhamie që po ndërtonte profeti Ibrahim alayhis salam do të merrte shpërblime dhe bekime të pafundme. Sot e kësaj dite, vëllezër dhe motër e nderuar, çdo njeri që falet në qabën e madhnushme, çdo njeri që madhuron Zotin në qabën e madhnushme, çdo njeri që bën tawaf në qabën e madhnushme, çdo njeri që bën lëvizjen nga Safa në Merwa në qabën e madhnushme, në gjitha shpërblimet i shkojnë Ibrahimit alayhis salam, atij ku e ka shpirtin. Gjëja e dytë që mësojmë, shikoj sa interesante është. Sepse profetët ishin njerëzit më të zgjuar, më të mençur dhe më vizionar, dishin për çfarë jetojnë. Sot njerëzit jetojnë, por nuk e dinë se për çfarë. Ibrahim alayhis salam e dinte se kjo botë themelin e saj e ka besimin e thellë ke Zoti dhe veprat e mira. Po dhe veprat e mira ndahen me prioritete. Sa më shumë një vepër e mirë të ketë impaktin, sa më të gjerë, aq më e dobishme është ajo. Vepra nga më të mëdhajat që përcakton Islami është që edhe mbasi njeriu të ketë ndruar jetë, të ketë shkuar në botën tjetër, vepra e tij që kishte lënë, themeli i madh i një pune të mirë, të vazhdojë dhe andej dhe të vinë shpërblimet për shpirtin. Dhe profeti Ibrahim shikoi gjën interesante që shpjegon Kurani. Po bonte i vepër të mirë, po ndërtonte një xhami. Por xhami i shenjtë, qabën e madhnushme që sot është e shenjtë. Interesantja është që neve sot kur bëjmë punë të mirë, Zoti na fal, po ngajherë bëhemi mendjemdhëse po bëjmë të mirë. Dhe biles bëhemi më ndjemdhoj nga herë kur ka dhe impact me tjerët, i të regojmë atyre si kur ne jemi të mdhoj që po bëjmë diçka për ato. Kurse kultura dhe etika dhe morali profetik nuk është kjo, sepse ne ka që kemi vizionin ndaj fes dhe këto veprime bëjmë, kurse profeti Ibrahim e kështë qartë atë që po bonte. Dhe shive, thot po e ndërton të qabën e madhnushme dhe bashkë me djalin e tij që e kishte edukuar me një frymë të madhe besimi dhe morale, thoshte Rabbena taqabbal minna innaka antas samiul alim. Zot, këtë xhami të madhe që po bëjmë, themelet e saj që po i hedhim, ndërtimin e saj që po e bëjmë, sakrificën ndaj saj, mos na e humbi madhi Zot, na e pranon. Se e pyetën një shejtan në mallkum, çfarë të gëzon më shumë? Tha, kur një musliman dhe i muslimane e bën një punë dhe s'ia pranon Zoti atyre, për shkak të mos sinqeritetit apo se nuk e bëjnë të plot. Shejtani than, çfarë të gëzon më shumë? Tha, më gëzon kur i musliman dhe i muslimane lodhen për ta bënë një punë të mirë, pas kam pas një jetën e sinqert, apo nuk e kam bënë të plot, Zoti s'është kënaqë me të, s'ia prano. Dhe u lodh muslimani dhe muslimani edhe se gjeti bereqetin ke Zoti. Kjo më gëzon shumë, tha. Profeti Ibrahim e din të këtë dhe thotë, Rabbena të qabbel minna, innaka antas samiul alim. Zot, na e pranon neve këtë vepër të mirë. Se e din të se sa rezatim do të kishte kjo mbas saj. E din të se miliona e miliona vetë vetëm në haqë, imagino sa shkojnë me miliona e vizitojnë dhe me miliona se vape, me miliarda i shkojnë profetit Ibrahim. Duke e ditë këtë nuk donë të me humbe, kështë me merak të madhë. La dhe motër të begatovë të i madhë i Zot, unë i bëj vetës ti me i pytje dhe ty drejt për drejt. Qëfar je duke bërë? A kena i kuptim që edhe ti tjeshtë të bëj i dishka, nuk po them në për masat e profetit Ibrahim.
se këto ishin profetët e rallë. Profeti Ibrahim krahasim me profetët e tjerë shumë lart, imagjino me ne Zotin na fal. Me dobësit tona, me mos kuptimet tona. Po të paktën, dhe ne sot duke marrë se çfarë kuptimi ka pastaj që po flasim për këto profetët e mëdhej. A ke edhe ti diçka që e ke me merak dhe të sinqert që po e bën vetëm për hir Zotit dhe i thu Zot ma prano. A ke vëlla dhe motër të begatuft i madh i Zotit njët si profeti Ibrahim alayhiselam? I cili me gjithë se po bon të i gjami, me gjithë se po ndërton të qabën e mëllushme, prap thoshtë Zot në e prano. Sepse e din të kjem qofë se Zotit do të knaqe dhe do t'ja pranoj këtë gjë, ka që madhështore që quat ndërtimi i qabës mëllushme, gjami spar të ndërtuar, që miliona e miliarda do të vazhdoj kjo bot dirë sa të bëhet kiameti për çdo vepër të mirë që bëhet atje, i shkon profetit Ibrahim. Imagjino se sa i bukur është Islami. Vetë profeti Ibrahim në jetën që pati, si thamë në dialogun që pati me babain, me poplin e ti, e shpëtoj madhi Zotë në kur ato donin të dënonin, pastaj dialogu me mbretin Nemrut apo diktatorin, pastaj kur shkoj në Egjipt, në gjitha këto vetë brënda jetës ti pati mrekulli, tani i vazhdojnë ati, ti profetit madhë. Ne të paktën sa të jemi në këtë botë, bëjmë të shkatë mirë. Vla dhe modër, ketë të shkatë sinqertë, ne me në të madhi Zotë. Të ka dhonë Zotë i ty një dhunti, një mirësi ti, që ti e ke vequ dhe e ke lonat e të sinqerë dhe e bon vetëm në emrin e të madhit Zotë. Ke investu ti për vetën tënde në këtë formë, duke marrë mësim nga kjo, në qofë se se ke bërë deri sot, boje tani, vend një qëllim dhe medito, mendo, se gjëja më e bukur dhe që është palek, është meditimi dhe mendimi. Ski për të hargjua si gjë, bilis këtë, ka për të fituar sepse çdo mendje që meditosh më avancuar se sa një mendje që nuk mendon. Dhe mendo dhe thuaj deri sot nuk pas kam një qëllim të madh siç ka pas profeti Ibrahim alayhiselam. Sot do vendosesh. Do mendoj çdo kush prej nesh të mendoj një dhunti që ja ka dhënë i madhi Zot. Apo diçka që ka. Dikush ka një dhunti. Të fizikut të ti, të folurit të ti, të mendimit të ti, të pasurisë të ti, të pushtetit të ti, diçka që i krijohet si hapësirë. Njerëzit kanë dhunti të ndryshme. Me atë që të ka dhënë i madhi Zot, mos prit qabën e mallëshme ta bëj çdo kush. Por e rëndësishme është që mund të jetë diçka që ty duket e vogël që jetu kontribu. Zoti e rrit atë. E rëndësishme është që njeriu ta ketë, sepse dhe Ibrahim alayhiselam po ndërtohet një xhami në shkretir. S'kishte asnjë lloj kuptimi, kush do vit aty për t'u fal? Aty ishin vetëm disa fise, të cilat ishin shumë pak në krahasim me veprën e madhe që ndodhi dhe që vazhdon të rrezatoj sot e kësaj dite. Është xhamia, qabja e mallëshme që çdo musliman dhe muslimane në botë sa e viziton një herë, i mbetet në shpirt dhe përmallohet me do prap ta vizitoj. Çdo njeri që shkon atje djen veten të lirshëm, të kënaqur, vetëm shpirti po funksionon 95% ti. Atëherë rëndësishme është njeriu të ketë njëtë në Zotë, i jep asaj, pastaj hapësirë, i jep zgjerim në kohën e dur. E rëndësishme është jetë e sinqertë dhe e plotë. Rabbena të kabbel minna. Zotë na e pranon neve thoshin në të njëjtën kohë dhe profeti Ibrahim dhe profeti Ismail, që ishte në këtë moshë shumë i vogël. Pastaj e njifshin Zotin shumë mirë. Inna ka ente semiul alim. Ato e dinin që po fliqin me Zot që dëgjosh gjithçka. Sepse i thoin semir, një nga emrat e Zotit është dëgjuesi. Çdo gjë që e bëjmë ne, ai e dëgjon. I qofshim falë. Si shtregohet që i vjen një femër profetit alayhiselam. Edhe ishte hatër mbetur me bashortin. Kjo tani po kalon dhe një moshë pak të thyer, kështu që edhe ajo vajzë e re ishte martuar, kështu që një vajzë shumë e bukur. Tani kishte kaluar një kohë dhe ajo po hynte në një moshë pak më të thyer. Dhe bashorti nuk ishte i dhënë më saj, siç kishte qenë më përpara. Ajo ishte fyer. Ajo ishte ajo që kishte qenë re dhe ishte afër me bashortin, kishte bërë fëmijë me të, i kishte rritur ato fëmijë, kishte sakrifikuar, kishte marrë nga vetja e saj për t'i rritë fëmijët. Ishte qenë gjithmonë një bashorte e denj dhe thot Zoti, "Qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjika wa tashtaki ila Allah." Tani në kohën që kjo femër po fliste me profetin, del a ishja bashorta e ti afër fare të kdera. Dhe po u mundon të a ishja ishin pak në i larësi shumë të vogël, thot, po u mundoja, dëgjoja, qëfar i thot kjo femër profeta, ale i selam dhe s'pu mund që a dot. Vetëm në atë qasë, kur ajo po u ankonte, për bashortin e saj, të profeti, ale i selam, zbret Gjebrail e mini dhe profeti thot, më shpal kurani, qatë se mi Allahu kaule leti të gjadilu ke fizohu gjiha. A jeti i parë,
e surës Mujadele është e dëgjoi Zoti I gjithësisë atë femër që po u ankonte për bashortin e saj. Dhe Aisha tha, I falënderuar je I madhi Allah. Gjithë bota flet dhe ty nuk të ngatrohen bisedat e çdo kujt ti dëgjon gjithçka. Unë isha afër dhe nuk arrita të dëgjoj kurgjë. Kurse ti je I mallnushmi që dëgjon gjithçka. Kudo që flitet ajo. Prandaj dhe Ibrahimi alayhiselam me Ismailin thoishin inne kente semiul alim, ti je ai që dëgjon gjithçka dhe je I gjithdijshëm për çdo gjë. Dhe I madhi Zoti ja pranoi profetit Ibrahim dhe Ismailit këtë vepër madhështore që po bënin. Në një çast saktuar ka qenë ngjarje e madhe shumë. Kur po e ndërtonin atë ishte vap shumë e madhe. Gjatë ditës shkretir, nxehtësi shumë e madhe. Dhe kishin nevoj për një gur që ta mbështetin. Dhe profeti Ibrahimi thot djalit I të vogël Ismailit, na gjen një gur ta vendosim si mbështetje. Dhe Ismaili nga që ishte vapë e madhe dhe ishte I lodhur, tha baba, ku të qej këtu, në shumë vështirë ta gjem këtë gur që kërkon ti. I tha, si që ishte kultura profetike, ti bën sebebet, pas ta inshallah ta nxjerrim madhi Zotë, ne bëjmë sebebet. Dhe Ismaili shkon dhe nuk e gjen. Kur vjen, e gjen që profeti Ibrahim e kështë ndorë. Tha, u baba, unë kërkova, nuk e gjete, ti ku e gjete? Tha, të parapriu të Gjebrail e mini. Hani, kuptimi që del nga kjo thënje, është që edhe vetë kryengjëlli I madhë Gjebrail e mini të është hy dhe I pjesë ndërtimit qapës më nëshme. I madhë I zëtë që të gjonë gjithë shka dhe pas sakrificën që djali I vogël po kërkonte, A I këqua sot nguri I zinë qabe në mëndushme që është I vendosë. Tha të para pri u birë I më Gjebrail e Mini. Sikur, kuptimi që del, sikur dhe Gjebrail e Mini kështë për knajsi të ishte kontribuos në dërtimin e qabes mëndushme. Sikur, Gjebrail e Mini tonë të dhaj të fuste në këte historit madhe të ndërtimit shpis parë, e cila në një rast vetëm kuran quat beke. Beke vjen nga buka që të thot vendi ku qahet shumë dhe përmallohen njerëzit për të madhin Zot. Është I vetmi vend në botë që njerëzit derdhin më shumë lot jo nga halle dhe nga probleme dhe nga fatkeqësitë. Derdhin lot nga përmallimi dhe dashuria dhe emocioni që ndjen njerëzit aty në raport me të madhin Zotin që ofshim fal. Çdo njeri që musliman dhe muslimane, qoftë dhe dobët në besim kur ballafaqohet me qapën e mallnushme dhe bën adhurime të qapën e mallnushme, I rrjedhin lotët në mënyrë natyrshme normale. Sepse ajo është bërë një xhamia e parë me shumë sinqeritet dhe është bërë me një profet I madh, një nga 5 profetët më të mëdhej që pa historia botërore, një person që ju përkushtu Zotit Gjithësisë 24 orë, një gigant I madh që Zoti Gjithësisë e quajti atë I dashur imo të Allahu Ibrahim Khalila, Zoti e mori Ibrahimin të dashmin e tij. Dhe dash I madh I Zot që profeti Ibrahim, pastaj dhe Ismaili I cili u bo profet, u atë kur fil kitabi Ismaila, inna u kana sadiq al-wadi, u kana rësula në nëbija. Për kujto, thot në Kur'an, sure Merjem Ismailin, a I gjithmon imbate premtimet dhe ishte I dërguar dhe profet. Ishte I dërguar dhe pejgamber. Pra kur u rrit Ismaili, a.s. u bo pejgamber I madhë. A I shukur ishte I vogël, ishte shumë I përkushtuar. Deri sa Ibrahimi, a.s. basi e ndërtu në qabe në madhënushme në një natë, Imagjino se sa bukur e kishte edukuar ai Ismailin, se sa I gëzuar ishte me djalin e vet që e shikonte shenjat e një devotshmi dhe të një profeti të ardhshëm dhe ai e shikonte që të gjitha mësimet që ia kishte dhënë, ai e kishte marrë. Dhe e donte shumë Ismailin. Vetëm I madhi Zot një natë në një ëndër I jep një ëndër të frikshme, një ëndër sprovuese. Kush ishte ajo? I thotë, o Ibrahim, unë të urdhëroj ty që ti të sakrifikosh në emrin tim, birin tënd Ismailin. Dhe imaginoni, si që ne e dim gjithë që ëndrat e profetëve janë vërteta. Ëndrat e profetëve janë vërteta. Dhe Ibrahimi a.s. zgjohet dhe ëndra I ishte regjistruar në esencën e memorjes ti. Ëndra I kishte shku thellë shpirtin dhe në zemrën e ti. Ju kujtojshin fjalet e Zotit gjithësisë në ëndër që I thoshte Ibrahim, të urdhroj të sakrifikosh djalin tënd Ismailin në emrin tim. Sikur vinte kuptimi që ti ke thënë gjithjetës që unë me të madhin Zot nuk vej kërkon.
Zoti gjithësisë për mua është i pari mbi çdo gjë, po në raport me djalin. Dhe Ibrahim alayhis salam, siç ishte gjithmonë o Ibrahim alladhi wafa, thot Kurani, asnjëherë nuk e mendoi dy herë Ibrahim alayhis salam një urdhër që i jepte i madhi Zot me menduat e dy herë. S'mund të bënte vaki. Shkon dhe ke shtrati Ismailit e zion me delikatesë të madhe prindërore, sepse sakrifikimi i djalit nuk ishte më çështje vetëm Ibrahimi, por shumë falu Ibrahim dhe falësh. Tani kishte të bëjë edhe me një person tjetër, qoftë djali vet Islami është i drejtë. Dhe tha, po i madhi Zot, qoftë ti më ke urdhëruar për këtë, unë do ta veproj. Por me Islam njihet dhe haku i tjetrit, dhe haku i njeriu, qoftë ai dhe fëmia jot, dhe i shkon e zgjon me delikatesë një njerëz i dhëmshur dhe profet i dhëmshur që përmendet si edhe për profetin tonë dhe për profetin Ibrahim, dhe i thot, biri im, i madhi Zot më ka urdhëruar që unë ty të sakrifikoj emrin e tij. Ti çfarë mendon? Djali ishte akoma në moshë njom, mosh shumë të re. Dhe ai i kthehet Ismaili alayhis salam, mosh të vogël, prandaj edhe u bë një nga profetët më të mëdhej, i tha, ja e betif alma të umër, se të gjiduni insha Allahu min as-sabirin. Tha, baba im, sepse e kishte skalit Ibrahimi alayhis salam tek djali i tij Ismaili, që çdo gjë që e urdhron një madh i Zot kthehet në dobi. Çdo gjë, atë që e tham në fillim, çdo gjë që e urdhron një madh i Zot kthehet në begati. Me pasdash i madh i Zot me na bë keq, nuk na krijote. Me pasdash i madh i Zot me na bër neve keq, në xhenem na kështeçu. Me dash i madh i Zot na bën të neve keq, na kështë mbulu me miliarda mirësi neve ai. Çdo gjë që ai e urdhron, brenda saj, ajo është e shpjeguar shumë herë në Kur'an, tha ju urdhroj atë vetëm atë që është e mirë për ju. Ju ndaloj vetëm nga ajo që është e dëmshme për ju. Ja e beti fa'al ma tu'mer, se të gjidu një insha Allahu min as-sabirin. Babim, baba im i thot, bëja atë që je urdhru. Unë, sa të kemë mundësi, do më gjeshëm këtë qështje nga të durushme. Në imaginoni profetin Ibrahim për balë kësaj sprove gjigandët madhe. Për shumë, ne i madhe, Zoti qofshim fal, në ka urdhru sot të edukojmë fëmijët dhe ne që dojmë në këta. Në ka urdhru neve që t'i japim atyre dituri, t'i japim atyre kultur, t'i japim atyre moral, ai sa kemi mundësi. Ne hedhim farën, pastaj inshallah ja kultivohet. Dhe neve nuk jemi në nivelin e duhur për këtë gjë, kurse gjigandi i madh, ti kishe thënë edukoje fëmin, kjo ishte klasa e parë për profetin e madh Ibrahim, i dhan një sprov shumë të madh dhe tha sakrifikoje, se për të edukuar më kishte mbaruar ajo. Dhe djali i tij e gëzoi dhe i tha, ja e beti fa'al ma tu'mar, se të gjiduni insha Allahu min as-sabirin. Tha, baba im, bëja të që i urdhru, dhe mda është i madhi Zot, ti të të ngjesh mund nga të cilët janë të durushëm. Dhe shala në tematikën që do të vi, mda është i madhi Zot, ne në të flasim se si edhe profeti Ibrahim, edhe Ismaili i vogël, me një sinceritet shumë madhdeshën, t'ju bindni Zotit për këtë ligjë, dhe se si i madhi Zotit e ktheu në një mirësi, në një hajër të madhë, dhe i la një shembull të madhë, profetin Ibrahim, Ismailin, vllajin e tij Ishakun, profetin tjetër, nga një herë rodhën profetet e bini Israilve, nga Ismaili erdhi profeti i ndershëm dhe i madh Muhamedi alayhis salam, profeti i madh i ummetit Islam, me cilin ne sot krenohemi dhe shpresojmë të jemi bashkë në ditën e madhe, ditës gjykimit. Ju beqatoft i madhi Zot, vëllezër dhe motra të nderuara, lut Zotin na bëj neve të ecim në hapat e profetëve të tij. Lut Zotin na japi mençuri ta kuptojmë jetën e tyre. Lut Zotin siç i dha atyre sinqeritet të madh, dashuri të madhe për krijuesin e tyre të na japi edhe neve. Lut madhin Zot në këtë Ramazan të begat na i falë gjitha gjinave të jetës sonë, na përfshi mëshirën e tij të pakufishme, sa i është më i mëshirshëm me njeriu se sa nëna me fëmijë. Dhe lut Zotin na mbuloj me rrezik dhe me mirësitë e tij në këtë botë edhe në botën tjetër, dhe të na bëj neve nga njerëzit e devotshëm, na bëj neve nga njerëzit e durushëm, që ai don shumë dhe më në fund na bëj neve një gjë të jashtëzakonshme që përmendet në Kur'an, na bëj neve nga dashurit e tij për të cilët s'ka frikë për dorë dhe dëshpërim, qoftë në jetën e kësaj bote, qoftë kur dalin përpara sundusit madh gjithësisë në botën tjetër. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.